Jo intensionet mes opozitës dhe majorancës në komisionin hetimor për kontrensionet e shëndetësisë për plasja mes drejtuesve Albana Vokshi dhe Plaren Dreca paralizoi veprimtarinë e komisionit, ndërsa në komisionin e arsimit opozita bojkotoi një nismë të rëndësishme për ligjin e kërkimit shkencor, i cili do të jetë në dorë të një ekipi të drejtuar nga kryeministri. Ndër të tjera në vim në ditarin e pasdites, ju ftoj të ndiqni. Presidenti turk Erdogan viziton nesër Tiranën ku do të inaugurojë xhaminë Namazgjas, një ceremoni ku kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë do të mungojë. Në agjend parashikohen edhe takime me presidentin Begaj dhe kryeministrin Rama. Produkte të falsifikuara, veshja apo lodra, kryesisht ardhura nga Kina, kanë dominuar tregun vendas, por Ministri e Financave planifikon që vitin e ardhshëm të marrë masa për çrrënjosjen e këtij fenomeni të mallrave kineze. Rusia është një hap larg sulmi ndaj Suedisë, alarmin e ka ngritur ministri i mbrojtjes së vendit nordik. Qëllimi është ambicia ruse për kontrollin e plotë të detit baltik. Rusia, sipas zyrtarit të lartë suedez, po zbaton një program të avancuar armatimi. Bregu i Floridas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të goditet nga uragani fuqishëm Milton, që konsiderohet si më shkatrruesi që ka goditur këtë zonë. Banorët po evakuohen përpara se të mbërrisë stuhia. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku për gjatë orëve në vazhdim në ditarin e pasdites në 2CNN. Unë jam Bruna Çifliku. Presidenti turk Erdogan të njëjtën pasdite do të inaugurojë xhamin e Namazgjas në Tiranë, ceremoninë të cilën do të mungojë kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë. Erdogan do të ketë takime me presidentin Begaj dhe kryeministrin Rama, me të cilën do të ketë edhe një deklaratë për mediat. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan rikthehet në Tiranë për një vizitë zyrtare disa orëshe. Si pala shqiptare dhe ajo turke kanë qenë hermetike përsa e përket agjendës së Erdogan, por A2CNN ka mësuar se avioni presidencial turk do të ulet në aeroportin ndërkombëtar të Nën Terezës në orën 11 të sejtës. Takimin e parë do ta zhvilloj me kreun e shtetit shqiptar Bajram Begaj për të zhvendosur më pas në zyrën e kryeministrit Edi Rama. Përveç takimeve me delegacionet përkase, Turqia dhe Shqipëria do të nënshkruajnë edhe tre marrëveshje si pjesë e komitetit ndërministror mes dy vendeve. Dalja para mediave Erdogan Rama në selinë e qeverisë është parashikuar të mbahet rreth orës 13. Kjo vizitë përkon pas publikimit të idesë së kryeministrit shqiptar për krijimin e shtetit Bektashi, por mes dy vendeve mbetet gjithmonë kryeteme diskutimeve: Ishte Erdogan, gylenistët në Shqipëri. Momenti kulmor i rikthimit të Erdogan në Shqipëri pas gati 3 vitesh ka të bëjë me inaugurimin e xhamisë së Namazgjas, një kult fetar i ndërtuar me ndihmën e qeverisë turke, që prej vitesh kishte mbetur peng i marrëdhënies mes drejtuesit të komunitetit musliman të Shqipërisë dhe presidentit turk. Për këtë arsye, në ceremoninë e pasdites të sejtës, e cila është parashikuar të mbahet në orën 17, nuk do të jetë i pranishëm drejtuesi i KMSH-s Bujar Spahiu. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të përfaqësohet nga myftiu i Tiranës Gazmen Teqa, i cili do të jetë gjithashtu dhe kreu i bordit të financimit të përbashkët, mes KMSH-s dhe palës tjetër, që do të administrojë xhamin e Namazgjas. E paqartë situata se kush do të jetë imami që do të drejtojë xhamin e Namazgjas, teksa pak ditë më parë në rrjetet sociale u fol për një komandim nga Turqia, por që më pas u fshi. Komuniteti musliman e pranon që kjo xhamin do të jetë një kompleks multifunksional, e cila do të menaxhohet nga të dyja palët, Shqipëria dhe Turqia. Përveç politikanëve, në ceremoninë e inaugurimit të xhamisë së Namazgjas janë ftuar edhe besimtarët musliman. Në xhamin e Namazgjas, themelet e para u hodhën në vitin 2015, teksa punimet përfunduan totalisht një vit më parë. Gjatë kësaj kohe, xhamia u mbajt qëllimisht të mbyllur për shkak të konflikteve mes qeverisë turke dhe KMSH-s. Tashmë barrierat janë thyer dhe objekti i kultit që kushtoi 30 milion euro do të hapet. Ndjekim raportimin e kolegut Arment Pire. Xhamia e Namazgjas do të inaugurohet pas ditën e sejtës në një ceremoni zyrtare ku do të marrë pjesë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, kryeministri Edi Rama, si dhe përfaqësues të tjerë të institucioneve politike dhe fetare. Prej ditësh në Tiranë flitej se xhamia e Namazgjas do të hapej, por nuk ishte parashikuar një datë zyrtare.
ka qenë komuniteti musliman i Shqipërisë i cili ka nxjerr detaje sa i përket gjithë inaugurimit që do t'i bëhet xhamisë namazgjas. Ndërtimi i xhamisë namazgjas nisi në vitin 2015 me një fond total investimi prafërsisht 30 milionë euro, teksa përfunduan punimet një vit më parë. Gjatë këtij viti xhamia namazgjas u mbajt qëllimisht mbyllur për shkak të konflikteve të brendshme midis qeverisë turke dhe komunitetit musliman shqiptar. Gjatë vizitave zyrtare në Shqipëri, presidenti Erdogan, por dhe ministri jashtëm Hakan Fidan shpesh deklaronin se xhamia namazgjas do të hapet vetëm atëherë kur komuniteti musliman të spastrohet nga përfaqësuesit të cilët kanë lidhje me organizatën e Fethullah Gülen. Xhamia namazgjas ka një ndërtim klasik i cili referohet frymzuar nga ndërtimi i xhamis blu në Istanbul. Ndërkohë godina ka dhe motive shqiptare, njësoj si shtëpit karakteristike në Berat. Xhamia namazgjas ka një kapacitet pritës për të paktën 5000 besimtar, teksa e paqartë mbetet mënyra se kush do ta administrojë atë. Burime pranë myftinisë të Tiranës bëjnë me dije se do të jetë myftiu Gazmenteqa, i cili do të jetë në krye të bordit të administrimit të xhamisë, teksa nuk do të mungojnë as përfaqësues nga qeveria turke. Hapja e xhamisë namazgjas plotson kështu edhe kurorën e godinave të kulteve fetare në Shqipëri. Duke nisur nga selia e kryegjyshatës botërore të bektashizmit, Katedralja Katolike Shëmpali dhe Katedralja Ortodokse Ngjallja e Krishtit. Pak ditë më parë në qendrat shëndetësore ka nisur falas dhe vaksinimi kundër gripit si mjeti më efikas për të mbrojtur nga virozat respiratore që shkaktohen nga virusi i gripit. Për më shumë do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë doktoresh Rovena Daja, që është përgjegjëse e programit të vaksinimit. Doktoresh Daja, përshëndetje, mirë se vini në CNN. Përshëndetje. Fillimisht, cilat janë kategoritë që përfshihen dhe që mund ta marrin falas vaksinën kundër gripit? Është bërë tashmë shumë vjet si tradit që qeveria shqiptare bën çdo fillim të sezonit të gripit, të vaksinën nga gripit sezonal. Në këtë sezon kemi porositur dhe kemi marrë 280.000 doza, të cilat janë shpërndarë në të gjithë vendin. Të parat të cilët duhet të vaksinohen dhe po vaksinohen momentalisht janë personat të cilët janë mbi 65 vjeç, të cilët janë me sëmundje shoqëruese, kanë goxha probleme të imunitetit, sëmundje kardiovaskulare, ata me diabet. Të gjithë personat mbi 65 vjeç dhe ata me probleme të imunitetit, apo fëmijët 6 muaj deri në 12 vjeç që ne i përfshijmë në grupet që duhet të vaksinohen, nëse vaksinohen ndaj gripit sezonal, krijojnë për një periudhë brenda 3 javore aty trupa mbrojtës. Dhe nëse bie në kontakt me virusin e gripit, ato shmangin në forma të rënda, ndërkohë shmangin edhe shtrimin në spital, apo sepse gripi mund të çojë drejt vdekjes apo vetvdekje. Ndërkohë, paralelisht me ta, po vaksinohen personeli shëndetësor. Në përgjithësi nga eksperiencat dhe viteve më parë, brenda 2 javëve të para, e gjithë personeli shëndetësor vaksinohet. Gjatë viteve të kaluar, mbi 60% e personelit shëndetësor është vaksinuar ndaj gripit sezonal, sepse janë mjekët, infermierët, stafi mbështetës që janë gjatë gjithë kohës në kontakt me pacientët, dhe ata duke u vaksinuar ndaj gripit, mbrojnë veten, mbrojnë tapunët e tyre, mbrojnë familjarët, po dhe pacientët. Po, ju thad që kanë një mbrojtje rreth 3 javore që nga momenti që vaksinohesh, më pas kjo mbrojtje bie, pra në përqindje le të themi? Në momentin që ti aplikon vaksinën e gripit, ka gjithë studimet që janë bërë, brenda 3 javë organizmi krijon antitrupa. Këto antitrupa arrin të mbrohen, për një periudhë gjatë kohë, zakonisht kulmin e vet, gripi arrin në muajin gjimtor, janar dhe në shkurt të gjimit më pas së pikun. Dhe antitrupat duhen të bien graduale, por dhe nga marsi dhe prilli dhe më vonë në vitit të ardhshëm, ti ka antitrupa mbrojtës. Por, ti nuk e në këtë momente antitrupa mbrojtës të gripit, të vaksinës të gripit që ka aplikuar një vit më parë. Prandaj kjo është arsye që ne vaksinën e gripit duhet të aplikojmë çdo vit dhe kemi një mbrojtje që zgjat mbi 6 muaj, 7 muaj apo më tepër. Ka shumë njerëz të cilët vaksinohen çdo vit sepse antitrupat kanë rënë, madje për ata që kanë probleme të rënda të imunitetit, vaksinimi bëhet jo një herë në vit, por dy herë në vit. Ata aplikojnë vaksinën deri në muajin tetor, aplikojnë deri në muajin maj apo qershor, ku mendohet që antitrupat kanë rënë. Unë do të thosha që në këtë moment, meqense situata epidemiologjike e gripit është që nuk kemi ende asnjë rast pozitiv në grip,
shumicën e testojnë për ditë, është momenti për të vaksinuar, për të krijuar mbrojtje në mënyrë që ku të kemi raste të para, normalisht të kemi një mbrojtje në organizëm. Kjo bëhet fjalë për gripin e zakonshëm, doktoresh, meqenëse janë disa lloje gripesh, prandaj. Për gripin sezonal, për gripin i cili është i llojit normalisht vaksinë e gripit që kemi marrë, përmban 4 shtamat kryesore, të cilat në përgjithësi qarkullojnë. Gjatë ditë të kaluar, ka qarkulluar shtami AH1N1, ndërkohë në këtë vaksinë kemi edhe shtamin AH3N3, e cila ndoshta të qarkullojë se jo këtë vit, do ta shikojmë në vazhdimsi nga testimet që do të bëjmë, dhe nga dy llojet të virusit të mbrojtë. Pra ne arrim që të mbrojmë ndaj dy llojeve të shtamave A dhe dy llojeve të shtamave B, të gjithë personat që aplikojnë këtë vaksinë. Dhe në përgjithësi, unë jam që jo vetëm këtë personat që janë në risk, ose mësuesët, mjekët, stafin mbështetës, apo dhe personat që janë për 65 vjeç, por çdo person i cili dëshiron të vaksinohet, mund të vaksinohet në qendrat e shëndetësore, sepse vaksinat janë ofrohen falas dhe mund të vaksinohen në çdo moment. Ndërkohë, si bie, kemi edhe një favor tjetër, sepse njerëzit kanë normalisht të plane, probleme projekte të tyre, janë të ngarkuar, koha shumë e çmuar. Atëherë nëpërmjet Elbenis, ju mund të aplikoni, dhe aplikimi në Elbeni bëhet shumë thjesht, një rezervim për vaksinim, çdo njeri në të bëjë këtë gjë, dhe mund të caktoj ditën dhe orën kur të shkoj të vaksinohet, në mënyrë që të mos presë në radhë, vaksinohet dhe largohet më një herë. Aplikimi është shumë i thjeshtë dhe bëhet nëpërmjet Elbenia, sepse të gjitha vaksinat që aplikohen, jo vetëm vaksinat për fëmijë, po dhe vaksinat për të rritur e gripit apo vaksinat të tjera, hidhen në korale një sistem elektronik vaksinimi, i cili është lidhur normalisht nëpërmjet akshit me të gjitha sistemet e tjera. Na çdo kush mund ta marrë vaksinë, këtë dozë vaksine, doktoresh? Mjafton thjesht të aplikojnë në Elbenia dhe është falas. Po, absolutisht vaksina është falas. Dhe gjithë personat që janë në marrëdhënie pune dhe kanë punën kohë të kufizuar, normalisht mund të aplikojnë në mënyrë që të caktojnë orën dhe datën. Megjithatë, pjesa më e madhe e personave që janë sidomos ata mbi 65 vjeç, ata shkojnë vetëm në qendrat shëndetësore, tash nuk ka kujtë fluks në qendrat shëndetësore dhe po aplikojnë një vaksinë. Vaksinimi ka filluar vitin e hënë ndaj gripit sezonal, sot është e mëkur dhe janë aplikuar mbi 15.000 doza. Dhe normalisht në javën e parë aplikimi është shumë i madh, sepse të gjithë personat që janë në probleme të imunitetit, të cilët kanë vite që aplikojnë, ata ja kanë ndjerë normalisht efekte pozitive, sepse edhe nëse si ka zënë gripi, ka kaluar vetëm për 24 orë dhe normalisht kjo është diçka shumë e mirë, se nuk kanë përfunduar me antibiotik apo se përfundojnë në shtrim në spital apo të kalojnë. Megjithatë, a ka njerëz që janë skeptik ose nuk duan ta bëjnë këtë vaksinë, i frikësojnë ndoshta edhe efekteve anësore? Në përgjithësi, vaksinimi ndaj gripit është gjithë i pranueshëm dhe nuk ka pasur probleme. Në momentin ndoshta mund të ketë ndikuar pak vaksinimi ndaj COVID-19 dhe vet pandemia ndaj COVID-19, që në momentet caktuara pam që kishte pak stepje vitin e kaluar, po them që si vjet vaksinimi është akoma më mirë, sepse edhe vjet pati një grip që ishte gjithë i fortë, që pati gjithë shenja klinike dhe pati gjithë efekte anësore, madje ka patur edhe vdekje nga gripi. Persona që kanë patur në sëmundje shoqëruese dhe besoj se si vjet vaksinimi ndaj gripit do ecë mirë, sepse dhe kërkesa ka patur shumë. Dhe patmirësisht ai ka ardhur në kohë, ka ardhur më shumë shpejt, sepse sipas klinicistëve është mirë që javën e fundit të shtatorit dhe 3 javë të para dhjetorit vaksina duhet aplikohet, sepse është momenti më i mirë për të aplikuar. Ndërkohë në fushatën e vazhdojmë dhe vazhdojmë me vjet, vaksinat e fundit janë kryer për shembull në mars dhe në prill, sepse mjekuesi ka kishte raste pozitive, me që si kishtë të sëmur, kërkesat vazhdojnë që të ishen për vaksinimin. Deri më tani, si është trendi i personave që janë të prekur nga gripi, doktoresh, dhe si, letemi si janë parashikime tuaja, do të ketë edhe këtë vit fluks, apo kjo është në varësi të temperaturave të motit? Normalisht, në institutin e shëndetit publik, testojnë vazhdimisht për grip, por realisht ne nuk është se kemi raste gripi për momentin. Dhe me thënë, për momentin, raste me grip nuk ka, prandaj unë shprem dhe një herë që është momenti i përshtatshëm për të vaksinuar dhe gripit,
sepse nëse nuk ke raste pozitive, gripi momentalisht nuk është në qarkullim, megjithëse testohen vazhdimisht mostra në SHP, atëherë është momenti për të vaksinuar. Ne presim që duhet të ketë raste pozitive normalisht si vjet, do kemi, nuk kemi formën A, A1 në 1-shin që e patëm edhe vjet, ose A3 në 2-shin që normalisht e patëm edhe në qarkullim edhe vjet, apo ndo një shtam në B. Megjithatë, kjo vaksin 4 valente i përmban të gjitha shtamet që ne mendojmë që të jenë në qarkullim. Edhe COVID-19 mund të krijojë një brojtje? COVID-19 ka patur dhe kemi pak, jo shumë, normalisht nuk është një tip fluks, nuk kemi në vitë në situatë që kemi qënë në kohën e pandemisë apo një vit më parë, janë pak raste pozitive me COVID, me gjitha të COVID-i është në qarkullim, me gjitha të kemi raste pozitive me grip, ndorsa mund tjene format më të leta. Të dy viruse mund të qarkullojnë bashkë dhe parashikohet që mund të qarkullojnë bashkë, por gjatë sezonit të kaluar kemi pati gripin, në cili ka qarkulluar më shumë dhe ka mbizotruar në krahasim me COVID-19. Doktoreshi, falenderoj shumë që ishit në CNN për të gjitha rekomandimet dhe sugjerimet tuaja lidhur me vaksinimin kundër gripit. Faleminderit. Pas pak në ditar, vjojnë tensionet mes opozitës dhe majorancës në Komisionin Hetimor për Konvencionet e Shëndetësisë, ndërsa nuk munguan as bojkoti në punimet parlamentare. Minutat në vijim do të analizojmë lëvizjet e opozitës dhe atë se çfarë paralajmërojnë zyrtarët demokratë. Në tre gjithë e vendit shiten produktet të falsifikuara si veshja apo lodra, kryesisht ardhura nga Kina, ato i gjente ekspozuara nga do në pritje të blerësve që joshen nga çmimet e lira. E teksa e pranon fenomenin, Ministria e Financave planifikon që nga viti ardhshëm të marrë masa për çrrënjosjen e këtij fenomeni. Nga lodrat e veshjet e këpucët pa kursyer as flamurin kombëtar, në dyqane apo tregjet e Tiranës mund të blesh lirshëm produkte false. Kryesisht ardhur nga Kina, ato i gjente ekspozuara nga do në pritje
të blerësve që gjoshen nga çmimet e lira. Teksa e pranon fenomenin, Ministria Financave tregon edhe masat që pritet të ndërmeren për të kufizuar qarkullimin e këtyre produkteve me qëllim garantimin e konkurencës. Synimi është brenda vitit 2027 të jetë rritur bashkëpunimi në luftën kundër informalitetit, kontrabandës, korrupsionit dhe importit të mallrave të falsifikuara. Masat për 2024-2027 përfshin bashkëpunimin me organet ligjzbatuese për rritjen e kapjeve të mallrave të falsifikuara, shkëmbimi informacionit me dogana homologe dhe bashkëpunimin me kompanitë importuese. Sipas vlerësimeve të Organizatës Botërore të Tregtisë, mallrat e kopjuar arrin të zënë rreth 25% të tregtisë në vend. Kjo rrjedhimisht do të thotë më pak të ardhurë për arkën e shtetit. Zbatimi këtyre masave pritet të ulë kostot e biznesit lidhur me procedura doganore, si dhe të gjeneroj të ardhura shtesë në rreth 0.17% të produktit të brendshëm bruto, ose 4.5 miliard lek. Masat e reja ligjore që pritet të zbatohen nga viti ardhshëm synojnë të lehtësojnë procedurën që duhet ndjek një biznes për të regjistruar emrin si dhe sjellërisi sa i tarkon markave ndërkombëtare, duke qenë se tashmë jemi pjesë e një tregu të hapur global. Baza e religjore ndër të tjera është edhe kushti i Shqipërisë në negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian. Qeveria planifikon të shpenzojë mbi 18 milion euro për rehabilitimin e basenit ujor të Ishmit. Pjesa më e madhe e parave, mbi 11 milion euro, pritet të financohen nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, kjo me qëllim parandalimin e përmbytjeve. Pas një vere nga më të nxehtat e më të thatat në historinë e vendit, shirat e rrallë por të dendur të vjeshtës po nxisin përmbytje duke rikthyer në kujdes ankthin e përsëritur të përmbytjeve. Lezhë, Dibra, Durrësi dhe Tirana janë katër nga qarqjet që rrezikojnë shumë këtë vit. Lumi i Ishëm është arsyeja. Fenomeni përsëritet në të njëjtën sipërfaqe, duke prekur mesatarisht një sipërfaqe prej 2000 hektarësh. Vërshimet e lumejve zgjasen nga një orë deri në më shumë se 2 ditë, në varësi të llojit të ngjarjes. Në pjesët e poshtme, uji kalon brigjet e lumejve, duke shkaktuar dëm ekonomike dhe duke kërcënuar popullatën që jeton në fushën e përmbytjeve, kryesisht në fushkruj. Qeveria planifikon të shpenzojë mbi 18 milion euro për rehabilitimin e basenit ujor të Ishmit. Pjesa më e madhe e parave, mbi 11 milion euro, pritet të financohen nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Pjesa tjetër e parave do të dalin nga Bashkia Tiranë dhe institucionet e tjera të pushtetit vendor. Puna do të përfshijë rehabilitimin e argjinaturave në lumin e Gjolës dhe Ishëm. Objektivat kryesore janë përmirësimi kapaciteteve organizative dhe profesionale, për menaxhimin e rrezikut nga përmbytjet, parandalimi i rreziqeve të reja, reduktimi atyre ekzistuese, si dhe reduktimi pasojave negative pas një ngjarjeje përmbytjeje. Kuqëllimi kryesor është parandalimi dhe reduktimi pasojave për shëndetin e njerëzit, mjedisin, trashëgiminë kulturore dhe aktivitetin ekonomik në zonat respektive. Rreth 24 milion euro dëme ekonomike kryesisht në Banesa dhe Bujqësi u shkaktuan nga dalja nga shtratje lumitishëm në vitin 2020. Dëmet konsiderueshme pati edhe në rruga, po ndërtesa tregtare dhe industriale. Dikush e punon tokën, e tjetër kush e përfiton naftën pa akcizë për të njëjtën tokë. Ky ngërsh prej vitesh penalizon fermerët që punojnë tokat e marra me qera, për të cilat shteti nuk u jep naftë pa akcizë. Këtë naftë rezulton se e marrin pronarët e tokës, edhe pse ata nuk e punojnë tokën e tyre. Nafta pa akcizë që është përndarë nga Ministria e Bujqësisë nuk shkon e gjitha për fermerët që punojnë realisht tokat. Një pjesë e mirë e kësaj nafte e përfitojnë persona që kanë pronësi tokat, të cilat i kanë dhënë me qira tek persona të tjerë. E megjithsa ata nuk e punojnë tokën e tyre, përfitojnë naftë pa akcizë. Ndërsa fermerët që i marrin me qira këto toka, nuk përfitojnë subvencionin e karburantit nga shteti. Një problematikë e tillë e hasin edhe fermerët e maliqit. Në fol që do të na i do na i japin edhe pjesën e kësaj që neve kemi marrë toka me qira dhe s'kemi marrë ato. Të regjistruar i kemi ne të regjistruar në pronësim e lavë që kam bilë barën, ku se naftë në i meri zotë i tokës, na nëzirin pretendime që nuk unë të kam dhenë tokën, thotë, nuk të kam dhenë naftën. Kjo zgjidhet në përmjet duke këta specialistët e komunave të vinë të verifikojnë në vend, ku se kam bilë tokën, kam bilë Arizja, kam bilë dikush tjatëra, po tokën e kam bilë unë, ku se naftën e kam marë tjetëri. Kam rreth 10 hektarë, këna japin ata që kanë toka, nuk na japin ato kartat e identitetit, tapit, i bëjmë për vete. Jo, asë një litër.
Prokuretarin e bashkisë së Maliqit, nafta pa akcizë duhet ta përfitojë ai fermer që punon tokën. Kjo do zgjidhur me masa ligjore midis Ministrisë Bujqësisë, Drejtorisë e Ekseksionit Bujqësor dhe bashkive respektive për këtë, për ta zgjidhur përfundimisht këtë ngerç, për cilët ata që punojnë tokën duhet ta marrin patjetër se vërtet ata e punojnë, e menaxhojnë dhe vërtet duhet marrin atë kompensim të naftës. Ndërsa për drejtorin e Agjencisë Rajonale të Bujqësisë për Qarkun e Korçës, kjo është një problematikë që duhet të zgjidhet nga vetë fermerët në bashkëpunim me pronarët e tokave që i marrin me qira. Duhet të kenë normalisht kontratën e qiradhënies nga fermeri që e ka dhënë me qira dhe kartë identitetit të tyre për të vazhduar procedurat. Në rast se ai qiradhënësi nuk e pranon diçka të tillë, se në fund fare Leverdista marri këtë sasi nafte edhe pa e punuar tokën, ka një zgjidhje tjetër? Atëre është një marrëdhënie midis fermerëve, ne kemi të detyrueshme plotësimin e dokumentacionit, marrëdhëniet e tyre ata duhet të zgjidhin midis njëri tjetrit. Në fushën e Maliqit ka më shumë se 130 fermer, të cilët kanë në përdorim një sipërfaqe më të madhe se 4200 hektar tokë. Informaliteti, mungesa e investimeve, por dhe mbështetja nga qeveria, po i vë përballë bizneset e vogla dhe të mesme në vështirësi, një studim mbi sfidat dhe mundësitë e sektorit, ekspertët tregun nxjerrin në pas se bizneset shqiptare u mungon qëndrueshmëria fiskale, faktor që po çon mbylljen e shumë aktiviteteve. Mungesa e investimeve, ndihmës financiare, adresimi problematikave, por dhe konkurenca e pandershme. Janë këto disa nga arsyet që një numër i lartë ndërmarrjesh të vogla dhe të mesme të përballen në vështirësi deri në mbylljet të biznesit në vitet e fundit. Të paraqitura në studimin e kryer për sfidat dhe mundësitë për qëndrueshmëri të sektorit, ekspertët e tregut tregojnë se janë këta shkaktarët që po rrezikojnë mbijetesën e të bërit biznes në vend. Tek aksesibiliteti apo tek mundësit që kanë këto për të financuar nga bankat e nivelit të dytë apo përsa i përket fondeve që vendosin dispozicion nga qeveria apo nga, le të themi, nga institucione ndërkombëtare, le të themi aksesi është shumë i ulët. Nuk ka një bashkëpunim ndërmjet qeverisë dhe bankave për të mbështetur këto biznese. Sfida parë kryesore është qëndrueshmëria. Ajo çfarë është kërkuar në radhë të parë për te biznes planin dhe me fillë që një biznes ka, qëndrueshmëria është në qëndrueshmërinë fiskale. Qëndrueshmëria është në incentivat dhe mbështetjen që jep edhe institucionet përgjegjëse, duke filluar nga qeveria. Dhe duke qenë se këto janë në mungesë ose të themi në gjithë këto 30 vite aktivitet tashmë të sektorit tonë manufaktur të veshjeve të këpucës, pothuajse mendoj edhe për aktivitet sektor të tjerë, ka qenë pothuajse inekzistente. Teksa këto biznese kryejnë dhe shitjet më të shumta të gjitha llojeve të ndërmarrjeve në vend, tërheqja e investimeve por dhe asistenca financiare nga sektori bankar ngelen një problem, duke bërë që të sfidohen deri në largimin e punëtorëve. Por dhe mbylljen e aktivitetit. Fondet që janë, le të themi, fondet që vijnë nga organizatat e huaja, janë fonde anemike apo në vlera shumë të ulta. Nuk shkojnë ndonjëherë tek te bizneset, le të themi, tek nga 50 deri në 250 të punësuara. Pisht, që është java e parë, mund ta quajmë tetëtorit, kemi mbi 250 punonjës tashmë të larguar dhe 3 biznese aktivitete vetëm në qarkun e Durrësit të mbyllura. Pra, po flasim për një patjetër që biznesin vetvete në momentin të krizës, siç u shkroi dhe të themi humbjes së konkurrueshmërisë, fillon të reduktojë kostot e saj. Një rreth 5842 ndërmarrje të vogla dhe 1306 të mesme, me numër punonjësish nga 10 deri në 249 në të gjithë Shqipërinë. Numri më i madh i ndërmarrjeve shënohet në qarkun e Tiranës, ndërsa numri më i vogël në qarkun e Kuksit. Turizmi 2024 nxori në pas se bizneset shqiptare përdorën më pak teknologjinë për të shërbyer klientëve shqiptar dhe të huaj. Nga panairi teknologjisë dhe inovacionit, ekspertët tregojnë se ndonse me një interes në rritje, bizneset shqiptare, kryesisht ato të shërbimeve, preferojnë metodën tradicionale të zhvilluarit të aktivitetit të tyre. Më shumë lapse letër se teknologji. Turizmi 8.5 milion turistëve në pjesën e parë të vitit nxori në pas se bizneset shqiptare, sipas ekspertëve, vijojnë të përdorin metodën tradicionale në aktivitetin e tyre, duke mos shfrytëzuar lehtësitë që ofron koha digjitale. Nga panairi i inovacionit dhe teknologjisë, ata tregojnë se ndonse bizneset po përpiqen të përqafojnë risit, ende ndodhen larg në këtë drejtim.
Në fakt keqësisht, për sa i përket sidomos pjesës së hotelerisë, pra kemi vënë re që këto 2-3 vitet e fundit ne kemi pasur një hapje goxha të madhe në tregun hotelerisë në për rajon dhe në Europë. Kemi vënë re, të paktën ne si ekspertë teknologji, kemi vënë re që kemi ngadalësime në ofrimin e shërbimeve pikërisht për faktin se bizneset të tilla nuk janë mësuar ose më saktë nuk kanë ecur me hapin e kohës, me teknologjinë, gjë që pastaj ata i privon nga ofrimi i një shërbimi cilësor. Mbështetja financiare qëndron si arsye kryesore nga bizneset për përdorimin e pakët të teknologjisë, por sipas ekspertëve, shkak mbetet dhe mënyra tradicionale e të bërit biznes. Ka shumë biznesmen të cilët duke qenë ndoshta edhe më të mëdhenj në moshë ose që kanë filluar biznesin më herët, nuk marrin konsulencë në këtë fushë dhe duke mos marrë konsulencë në këtë fushë vazhdojnë të kemi akoma shprehje të tipit jo nuk kanë më nevojë ta bëj këtë gjë, jo ne mjaftojmë që të vazhdojmë me regjistra, me shkrim, me lapse, me gjërat e tjera si më parë. Punonjësit e akomodimit dhe shërbimit të ushqimit sipas Instat-e kanë përqasje në teknologji, kryesisht të përdorimit të internetit në nivelin e 35%. Po për te internetit, bizneset në Shqipëri ngelen mbrapa edhe në fushën e sigurisë së informacionit. Nuk është aty ku duhet të jetë. Pse mendoj unë që është nuk e limituar? Sepse ne akoma nuk kemi të qartë bazat e sigurisë së informacionit. Janë shumë të rëndësishme të jenë pjesë e integruar në zgjidhjet dhe në zgjidhjet digitale që këto kompani përqafojnë. Pavarësisht përdorimit të internetit pasi së një faqe në rrjetet sociale apo dhe shitjeve online, përsëri bizneset nuk kanë kulturën e rekrutimit të një punonjësi të informacionit të teknologjisë. Vetëm 30% e bizneseve kanë një IT në stafin e tyre. Komisioni hetimor për konvencionet në shëndetësi nuk arriti as këtë të mërkurë të zhvilloi një mbledhje normale. Ndryshe nga një ditë më parë, deputetët e përjashtuar të opozitës nuk u lejuan të futeshin në sallë teksa socialistët nisën mbledhjen pa pritur kryetaren demokrate Albana Vokshi. Përplasjet e saj me nën kryetarin Dreca agravuan në ofendime deri në momentin e largimit të saj nga mbledhja. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi u kthye për të disatën herë në arenën e përplasjes ndërmjet majorancës dhe shumicës, por dallimi mes të martës dhe të mërkurës u dukshit edhe dera komisionit. Nëse një ditë më parë deputetët opozitarë, të cilët janë të përjashtuar nga punimet e kuvendit, u lejuan të futeshin në sallë, të mërkurën jo. Socialistët nga natyre nuk i shqetësoi kjo gjë, madje nxituan të nisin punime për fillimin e seancave dëgjimore, por gjithçka u stopua në momentin e mbërritjes së kryetares demokrate të komisionit. Albana Vokshi dhe Petrit Vasili u lejuan që të hynin në sallë, pasi nuk ishin në masën dëshkuese të përjashtimit. Ata kërkuan ndërprerjen e punimeve duke i konsideruar veprimet e socializmit si antiligjore, çka u përkthye në luftë mikrofonash. Këtë sjellje Plaren Dreca e cilësoi rrugaçëri. Unë nuk rri me njerëz, unë nuk punoj me njerëz që sillen si rrugaç. Unë punoj me ku ti thua rrugaç ti? Ku ti thua rrugaç? Të të vi turp të të vi. Si për të plotësuar korin e ofendimeve, në sallë hyri Arion Braçi i bezdisur nga debati me tonet të larta, që i kishte shkëputur nga puna në zyrë. Vëj gojët, mundet me ndojqë, e da dreqë. E kam zyru të në tanë, po t'i qoj ty, në zyru e kema tanë. Orë më në t'i të gjërë. Për mbi dy orë, Albana Vokshi bëri rezistencë që seanca të mos zhvillohej, duke cilësuar veprimtarinë e Plaren Dreca si uzurpim të karrigës sekretarit të komisionit, dhe në ndihmë kërkoi gardën. Ligji thot vendimet e ndërmjetme merren nga jo zoti Opre. Garda, nxirni në shtëpitare po ju shpjegoj. Garda nuk ju bind kryetares së komisionit, por porosive që vinin nga shumica socialiste. O garda, i merr i merr urdhrat nga kryetari i komisionit. Jo, nuk i merr. Garda, urdhrat i merr nga kryetari i komisionit, nuk i merr nga presioni me forcën e kartonit bëri që socialistët të vazhdonin seancat dëgjimore me dëshmitarët, pavarësisht kundërshtisë Albana Vokshit, e cila përpara se sa të largoj, i hoqi për herë të fundit edhe fjalën Plaren Drecës. Po nuk e rëmbën do drejtimin, më unë këtu ti vazhdon.
Përplaset në kuvend duket se do të vijojnë edhe në seancën e kësaj jave. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike në mbledhjen e zhvilluar këtë të mërkur ka marrë vendimin për të vijuar aksionin në parlament duke pamundësuar seancë plenare normale. Gazmend Bardhi pas mbledhjes me deputetët e tij deklaroi se majoranca u ka shpallur luftë ndaj dhe do të përgjigjen me çdo formë dhe mënyrë. Na ka shpall luft, do t'i përgjigjemi në mënyrë proporcionale luftës që i ka shpallur deputetëve të opozitës, partisë më të madhe opozitare në vend partisë demokratike dhe popullit opozitar. Grupi parlamentari Partisë Demokratike do të vijojë aksionin në kuvend. Seanca e kësaj të enteje pritet të ngjasojë asaj të një javë më parë, pasi deputetët demokrat kanë vendosur që të pamundsojnë jetë normale parlamentare. Gazmend Bardhi, pas mbledhjes me deputetët e opozitës, tregoi se do të tentojnë të futen në sallën e seancave plenare, pavarësisht vendimit të sekretariatit e etikës së kuvendit që ka përjashtuar 24 prej tyre. Të dënosh deputetët pa ligj, të përjashtosh gjysmën e grupit parlamentar të opozitës nga kuvendi, ti detyrosh ata që praktikisht në 2 muajt mos kenë mundësi për të ushtruar mandatin e tyre, është një akt antikushtetues, të cilit ne kemi vendosur të mos i nënshtrohemi dhe pa diskutim që nesër gjithë do të jemi në seancë plenare. Sa i përket pjesëmarrjes në komisionin parlamentare, Bardhi deklaroi se nuk ka një vendim për bojkot. Ne nuk kemi shpallur asnjë bojkot, siç e kam thënë rast pas rasti, sa herë çmojmë që ka çështje në interes të publikut, do të jemi aty për të shërbyer interesit publik, por ne nuk jemi deputet që bëjmë korumin e deputetëve të shturur të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Meqense nuk shkojnë ata në komisione, do duhet shkojmë ne për t'i bërë kuorumin. Kryetari i grupit parlamentar pohoi se përveç aksionit në kuvend, opozita do të jetë edhe në sheshe, duke ju bindur kërkesës së qytetarëve për protesta dhe mosbindje civile. Aktualitetin politik do të analizojmë në këtë moment në një intervistë me gazetarin Genc Burimi. Zoti Burimi, përshëndetje, mirë se vini na 2 CNN. Po, i përshëndetëm. Përplasje brenda institucioneve, përplasje në rrugë, tashmë nuk ka më paqe dhe nuk ka më normalitet në politikën shqiptare, diçka e tillë u pa edhe në protestën që u zhvillua 2 ditë më parë, një protest ku pati incidente, episode të dhunshme, përplasje mes protestuesve dhe forcave të policisë, të arrestuar, të lënduar. Është kjo forma e duhur që ka zgjedhur opozita për t'i bërë ball pushtetit që e cilëson regjimin e Edi Ramës? Pasi pas konstatimi që e bënë që në Shqipëri nuk ka demokraci, është shumë e dur. Një të formë në Iran, një të formë në Qin, një të formë në Rusi, një të formë në Turqish. Pas e debatin e si gazetarë mund të themi ka apo s'ka Shqipëri demokraci, por si pas, edhe një herë, vlerësimi që i bënë kampi i PD-s situatës që në Shqipëri nuk ka demokraci, kjo është më dur. Për aq sa e njihni ju Shqipërinë, megjithëse ju nuk jetoni këtu, zoti Burimi. A nuk është arsye që ka shumë, ne vizitojmë as në Iran dhe as në Rusi, por kjo s'na pengon të realizojmë situatat, apo jo? Ke shumë koleg në Shqipëri, në Francë, që realizojnë situatat, që nuk është fare arsye. Për mua, Shqipëria është quhet në anglisht, nuk e flas më anglisht, por flojë demokraci, pa demokraci me vis, me ves, me vese. Mm-hmm. Nuk e kategori bën krizë Shqipëria, bëjë Serbia, pse se vjen demokracia ku nuk mundësohet pastërtisht rotacioni. Jo pat ato që ndodhi në Tiranë të hënën, ndodhi 10 fish më shumë në zgjedhjet që bën në Serbi në dhjetor, para koshmet. Ku turma Viles shkoi dhe më dhun, mori fyri në bashki dhe që uri flakën, pati shumë flakosën. Mm-hmm. Pra, në këtë vëndë nuk ke, po të tërim në kërë unionë, nuk ke buti që dhe Ramën u bënë 12 në pushtet. Nuk etën, nuk etën rotacioni. Atë nuk etën bërësyje pse, sepse populli këta do, apo nuk etën se këta të bëjnë kryon një situash, një kontekst të tjilë, ku mos të eci. Dhe kur ledo pas taj raportet e Sobejodirit, u shef para qartë që në Shqipëri sot ke një parti shtet e cila përdor burimet private edhe shtetërore për arsye trale. Dhe unë jam shokuar sot që mediat merren ende me të hënën e kaluar me opozitën dhe nuk merren me lajme që Edi Rama do shkojë sërish prapë për një miting në opozitë në diasporë në SBA në fund muaj. Nuk ka bërë një shkrim ku bëhet edhe në Rom, ku shkoi edhe në Afin,
Po, do ta prekim atë. Flasim për Italinë me të. Si pyetja ka pas ka demokraci? Dhe një, si mund të shkosh ti të bësh fushat? Mund të shkosh ti te Edi Rama si kryetari i PS-s në të rast me paratë e PS-s? Po shfrytëzon postin e ministrit, avionin e qeverisë, taksat e qeverisë e shqiptarëve. Po dhe një, kjo nuk është në Francë, nuk do të quhet demokraci. Të shkonte, nuk e shqipa me një nështë, të shkonte këmisi në Francë të bëj pushat me parate e shtetit. Dhe shqipa kjo nuk shqeton njëri. Nuk shqeton njëri. Dhe në këtë rrasë, kërë i bëngë, atëve se kanë besim që edhe ama vetë nuk është ndëgjekshëm, kjo e quat abuzin me fondi publike, e përpranueshme. Dhe të arsye, shumë gjëra që i bërë në aji, Rama, që pengojnë që opozita të fitoj, aty duke normale. Po, dhe njëherë, ka një problem me rotacionin në Shqipëri. Po. Sigurisht që ne merremi edhe me opozitën, meqense është partia e cila synon të vinë nesër në pushtet, zoti Burimi, dhe kjo nuk është hera e parë që opozita gjatë këtyre 12 viteve proteston, i ka zauruar të gjitha mjetet e saj, ka patur protesta të dhunshme, ka patur ngujim, ka patur çadra, dhe pyetja është çfarë duke patur parasysh këtë parti shtet që i ka kapur të gjitha, sa do mundet të arrit a gjej shtegun e dur partia demokratike për të plotësuar kërkesën e saj të ka hershme që është qeveri teknike? Shikoni, rrëtë parë një rëvëtja ju e që bëjë me opozitën së një pushtet, në Francë dhe Le Pen një pushtet. Ju sigurë që Francë me Le Pen, me Macron, me qeverin e rëtë. Kjo që dhe njërë, është... Po, ne meremi me gjitha, zotë Burimi, meremi me opozitën, meremi me partinë. Shikoni, sot është i 4 emision që bëjë sot në media qytetare, i 4, sot. Dhe gjitha amore me opozitën. Dhe gjitha, të gjitha. Është habitër. Dhe në kujë i për isha ke kolegët të uajt e këtë 24 para 2 orësh, ishte zotë Jeremi Meti në studio, dhe i thash kolegës si juve në studio, i thash, meru opozitën, për të rrasë meru një kërpurin programin. Se, okay, të bësh edhe të bjerë me protesta këtë pushtet, dhe të krijohet qeveria teknike, përse dhe betoj për ty, si opozit. Dhe kjo është roli jonë i gazetarëve. Po. Sepse, kjo opozit, okay, mund të ofrojë më shumë demokraci, si pas të tyre. Do në qëta zdo bëjnë nesët, i bërë amasot. Po një popull nuk ushqit në demokraci. Programin e ua kërkojmë atyre, zotë Burimi. Ne thjeshtë bashkë analizojmë këtë mënyrë që ka zgjedhur opozita. Po, vetëm shqiptar ca disa koncepte. Populli kinez sot nuk jeton me demokraci. Do të qenë kaqur. S'ka edhe tan kinë. Sepse regjimi i ka dhënë punë, bukë, ka milionera në kinë, pra dhe një, demokracia nuk është qëllim vetvete. Po. Qëllimi është të jesh më mirë. Të jesh më mirë. Dhe sot nuk shoh pse me këtë parti demokratike do jetojmë më shqiptarët. Te kotu ta thënë edhe. Me këta, ne kanë në pushtet nesër, pse njerëz do të emigrojnë në pak. Përse në përshkollë dhe këtë më shumë fëmijë. Përse do këtë më shumë investime. Të duhet dhe ne kesh ordinën gazetare. Por kemi hyrë si një lloj duket krem në televizion shqiptare, i ftuar në një ndeshje kaçi në Amerikë, në kaç. Shikoj një të zgjënjur, por pse nuk pati më shumë rumujt në darkën. Shtapiçme. Edhe një herë, sot kjo opozitë çfarë mund të bëjë më tepër? Trim neutral. Ajo sot e di fare mirë që me Ramën këto zgjedhje si merr. Po pra, pikërisht, do më thënë, prandaj po diskutojmë këtë, është kjo mënyra, Edi Rama deri tani, Partia Socialiste nuk ka dhënë asnjë sinjal që ne do ta plotësojmë kërkesën tuaj për qeveri teknike. Tani, ky është një sebeb që ka gjetur Partia Demokratike për të ngritur njerëzit në protesta, për të mbajtur frymën gjallë, për të treguar që ne kemi mbështetje, është një, përderisa nuk ka asnjë sinjal nga Partia Socialiste, pra përse i mëshon kësaj kërkese? Sepse ka tre qëllime. E para një, rapar një herë, si tregojnë PS-s që jemi pa afër për destabilizim. E dyta, për të tërhequr më shumë njerëz drejt kauzës së tyre. Mund ta bëjnë, po unë mendoj se gjendja e burimit që mund ta bënin edhe më mirë akoma, edhe më shumë tërheqje njerëzish me një program. Dhe treta, profesorja. Dhe këtu e kanë arritur. Që? Është tërheqja e vëmendjes së ndërkombëtarëve, jo ndërkombëtarëve që janë në ambasadë. Sepse ata janë ngrihur ato duan qetësi. Një ambasador që është në Egjipt sot ose në Arabisë Saudite, di fare mirë që as në Egjipt as në Arabisë Saudite as në Katar nuk ka zgjedhje, nuk ka demokraci. Sa ambasadori aty nuk rrisot se shteti i tyre shikoni mos e ndihmoni. Sa edhe një herë, por të që më të ndërkombëtarëve është opinioneve edhe në këtë pikë pamje, po shikoni që nga Yahoo-ja deri ke AFP-ja,
ose Associated Press, bën një analizë që për mendimin tim është shumë shumë negative për qeverinë, sepse një analizë ku thuhet që në Shqipëri njerëzit po ngrihen për të kontestuar korrupsionin, për të kontestuar vjetën e zgjedhjeve, për të kontestuar lidhjet incestuale midis politikës së qeverisë edhe drejtësisë. Edhe kjo është një pasues, po mos ishte bërë edhe thënë, që dalaj ai artikull tek Associated Press kur? Biles u dojnë karikët për Seljanë, dhe Associated Press bërë një, si është një artikull që u dojnë karikët, sepse një tyru në Futenburg, ka që më tepër. Pra ti protesta, po gjithë një honë, edhe në media të rëndësishme në ndërkomtarë. Gjithë një honë, gjithë më ka pëtë një honë, po gjithë një honë kësa herë me atë agendë që intereson opozitës. Pra gjithë një honë, e këpikat opozitës, vjetë e zjedhesh, korupcion, drejtësi nën kujdestarinë e qeverisë. Dhe gjithmonë po gjithmonë kishte një lloj komenti që Berisha është arrestuar, akuzohet për dosje, domthonë opinion ndërkombëtare. Okej, ka një farë drejtë, është arrestuar. Këtë herë nuk kam këshillë as familja Berisha, as Saljani, nuk kam gjëra private fare. Këtë herë aty ka dalur përse shqiptarët u ngritën. Ai pse shqiptarët u ngritën? U ngritën për tre gjëra. Në një ka korrupsion, së dyti ka vjetë zgjedhësh, së treti ka një drejtësi nën urnat e qeverisë. Njëra për drejtë e shpreha, flitë se diçka tjetër. Diçka tjetër. Po, zotë... Dhe nëse do kesh lecë një gazetar në Le Monde, në Der Spiegel, që do këta thelloj më, i mi kolegë, ta thelloj më të tepër, që është, a është, a përjo, që shpreha është një problem, se këshim të gjurë. Shku këshullin gazetaria, dhe të pikpamje, e hëna, e ajtë të qëllimi. Dhe se vazhdojmë prapë të tjera, prapë të kesh. Do kesh shkrime në Shqipëri, 5 muaj pas zgjedhjeve, 4 muaj, 3 muaj, në Shqipëri situatë kaotike 4 muaj pas zgjedhjeve, do kesh artikull 100 në Evropë. Do kesh artikull 100 në Evropë. Ambasadori që është në Tiranë, pastaj në çdo vend. S'mund të lejoj pyetjen e ti publik. Si ti e kishe? Kjo nuk është e parë që Partia Demokratike thotë ne nuk hyjmë në zgjedhje me Edi Ramën. Por realiteti, politika treguar që Partia Demokratike hyn në zgjedhje më pas. A do të ishte ky një zhgënjim për të gjithë ata demokrat që janë përplasur me policinë, kanë ngrënë gazin lotë sjellës, sikurse kemi parë gjatë së hënës? Qëllimi nuk është më shumë Edi Rama, për mendimin tim, thashë unë. Qëllimi është që në Shqipëri edhe njëherë pika e parë që thash, rotacioni. Pra që në Shqipëri më e mirë fitoj, por që ama zarat në tavë mos të jenë me hile. Ky është pakashëm qëllimi. Nëse ky qëllim tani arrihet me një qeveri teknike, a është me mira, se në të rrasë është neutrale. Apo arrijet nëse bëja të kësjel një armat meksikane, ushtri meksikane vëzhguesi, 10.000, 100.000. Ose nëse kjo qëllim arrijet, sepse vetëm ministri i brëndshëm, a që organizon zjedhë dhe Shqipëtës, nuk të di. Por, qëllimi kërësor kjo është, si në ato në gotetat Serbi, Kosovë, si në gotetat, mi disë, e shë një tekje, pra kjo është një tem që dhe para ndërkomtare. Sot në gotetat e para një problemi, për një parti që është në pusë të fusin kot, që kanë halë të tyre që janë probleme penale, edhe kërkojnë të. Këtë një kam të tërë, se dhe nërë sa fusin kot, dhe tri, sepse këj vërtet po bën vjede e zjedesh. Vjede tani, nuk dhe gjosh Rama, dhe gjosh më pak Berisha, se fare Berisha, po kalimi i bardit, tek prau i Berishës, dhe italianit, e ndryshojnë gjë. Ndryshimi u parë, u pak u plaka danës, në vënd që të i vjeshin të i faturuoshin plaka danën të opozitës, në më lishin gjestilon, ju faturuan majorancës, që nuk ka të rrugë, për komisionet e more, nuk pashë në komptarë në të dënonë flake danët. Dhe opozita mori dhe komisionet e more. Tani, ndodhë një hapë e materja e koma, jo vetëm që Bardi dhe Saljani u bashkuan dhe ishën, u bashkuan se kohë me një kusht, bashkuaj me ty, por neve nuk jemi që ty, neve nuk flasim keq për drejtësinë. A këtoj, Bardi thoshtë, unë besoj, kam besim. Tani, që përdo thani, të nësë që edhe këta të dy, edhe Bardi, Saljani, Brez, Tabaku, sot, kanë të njëti në rifresë e Berisha që drejtësia është në Shqipëri e politizuar. Atër e ti e ndërkontarë, ti e ambasadori huaj në Tiranë. I minus. Nuk është problemi vetëm një personi, një Berisha. Që të regohet. Dhe klasa e re në PD, kjo parti që profesion nga të gjysë më në entoratit, 20%. Nuk e sot një profesuës që të këtë besim të drejtësia e re, të po shkosh. Pra, dhe njëherë, mos e meni ka qitet, që po bën PD-ja, është rruga e duhur për të, sepse pikërisht topi është në krahun e ndërkombëtarëve, plus që si dihet të shkojnë zgjedhjet në Amerikë, nëse fiton Trumpi dhe Trumpi vërtet e izolon Amerikën, siç ka premtuar, do ngjitet Shqipëria, Ballkani, bashkëpërballë vetëm europianët që janë pafuqishëm. Po. Sot e ke prapë, e ke sot prapë frikën një xhandarmi amerikan, e ke edhe në Shqipëri, e ke edhe në Serbi.
por nëse skema frikë gjendarit. Pra dhe një situatë shumë kaotike, për mendim, do vazhdojnë kështu deri në janar, pa ardhur fuqi, presidenti i ri. Pastaj të shikojnë, që sikur demokratët dhe një Rama fiton shumë pikë, sepse demokratët janë për një vazhdimsi. Tregu ata e bën në gata e Berishës, pra ata dini fare mirë që po e dobson në opozitën. Pra, unë sot shoh si gazetar që Rama ka një avantazh me demokratët. Po fitoi Trumpi, mund të jetë neutral, po shqipim për gjithë Evropën, për gjithë botën. Se të rast pastaj është problemi europian, europianët nuk do të bëjnë ndryshim. Politika shqiptare ka një varësi edhe nga zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po gjithë, po të shqiptare, po gjithë, edhe në Francë, edhe në Berlin, gjithë globin. Franca ka bombë atomike, po Franca s'ka ashim tanke tipe ball tankeve ruse. Të gjithë nga Amerika tani, të gjithë i varemi nga janar çdo. Që në Shqipëri këto i gjithë të shkoj, që mos prisin Shqipëri që të hënë ndryshe se vëtë asnesër, dhe e në janë këtë jetë, mos një hojë dhe këtë. Që është për unë i propozej për dës, që të pakëtën, nga sa kohë, që shtrojët punës e të prakjes një program, që dhe pjeshën. Së më fitosh jetë e program. Zotë i Burim, u tha që kjo është rruga e duhur që Partia Demokratike, pra protestat, çfarë do lloj forme tjetër që ata mund të gjejnë gjatë rrugës së tyre. Po, apo e shqetësojnë të protesta Edi Ramën, a është Edi Rama sot në siklet nga ky mobilizimi demokratëve, nga kjo pjesëmarrje, qoftë nga ato incidente që ndodhën? Rama, sikleti pa që ka Rama, është me drejtësinë, sepse si dihet, pra i shortë që hidhen në një dosje, mundos që të bie një prokuror që se do Ramën. Sa është fikati? Si do Ramën, në çdo dosje, si kemi Sarkozy neve, që Sarkozy është 4-5 dosje mundësh, ose Kadafi, dosja Oreal, dosja kjo, dosja ajo, dhe Rama ka 4-5 dosje mundësh. Pra fikati kursor është një herë drejtësia. Kush e pështë të mëndja që ku i ishë kërëministri i Bosës e Kovinës, sa dilë nazdikë, se i kështë e mëne, mi e buku, shkojnë dhe Amerikanët e shpallë në gata thjeshtë të qoj një letër, qeveritare, e sionistën për të thonjë që përdo rusit pensionët. Ka këto? Nuk gata. Pra dhe një, frikë e rama, ose është më te për kjo, për jo këta. Jo këta të pëtë sfare, si ka fare frikë e jenë. Se i thot, sa më shumë për i takëshu, a që më shumë se në komtarëve që punë në Sahar Butjan. Këtë gjë që Rama si ka frikë. Rama, i kujtohet kur bëri, do të bënte se bëri, sot mirësisht, reformën për amnistinë fiskale. Po. Po pozita tha jo. Unë thoja jo, gjithë thoja, u ishe habiqme, si mund të bërë që amnistinë fiskale në një vënd, pur, është para e pisët, të mëgjën kullar. Një amnistinë fiskale, ku të si thoshe që amnistinë lejonte gjë personë në Shqipëri, të minte, nga jashtë, nga brënda, me 2 milion dolar, t'i zbathët. Pas një vëndë. Kam ne gazet, unë bile soja si ka mundsi me një pyetësor duhet pyetësh ti bën këtë reform kaq. Dhe Rama na e pse shkurt neve. Kush jeni ju? Një leksione. E ka bërë Italia, ka bërë Spanja, pse jo? Dhe ishte i bindur, hapni ato arkivat, do të bëhet, do bëhet. U shëndanoi. Prandimi, në Re Amerikë. Pra drejtësia dhe ndërkombëtarët është frika vetëm e nga kush ka frikë Edi Rama. Eksakt. Kjo dhe drejtësia e vendit të tij. Se dhe një mundon një prokuror, fundesh, mund të thasë. Se të finat jo, se ka se pliksojnë. Për kundë ati, në komtarët mund të zgjohen, pikërish nga kjo që e bërë në pozita, sepse në komtarët vetë, dhe njerë, nuk e jam e ramë se që janë me Al-Sisi në Egjipt, apo se që janë me Arabi Saudite, apo se që janë me Kaisin, që është në Tunizi, që dhja që nuk janë demokrat, po ba e mirë. Në që ka së interes të apërshme Tunizi, pak në Italia, se Tunizia, e shajo, që të gjithë ata emigrantët që vinë në Lampedusa, nga Afrika, vinë Tunizi, në Sfax, marrën ato anjete shkatrura, dhe i vesit në Shqipërinë nesër. Pra, me këto vënde, përëndimorët nuk kanë pik morali, shqipokrizi, shqipatloj, do, alëqisi, i mjetë, a i vetë, opozitarët. Që dhe me Ramën, që janë ta? Me të e përta, Ramën, që me ishe me Ramën, me ime, me dhe 10 jetë, 20 jetë, 30 jetë, pëse jo, dhe vërqë. Por nëse, fillon, typik tyre, për e vetan, dhe shkruen, ore, e këti pa që bëndë në Shqipëri? Po pësulloj luftë civile në Shqipëri, si që nëllin në Mejdanë, se të ju në këti, si këti bëndë të pa Shqipër, ne i bëjmë. U dhe qoj, fëmijët sakrifikohet. Fratedi, Gjemanë, që të shuam në Bosë. Pra kjo është diku për Ramën. E qarë. Që nëse situata bëtë kaotike, në përëndim dhe kërkohet, dhe kërkohet përgjësi, misit jashë francesë, Gjemanë, që bënjohet pëse nuk ndërhyt, përkjetësur. Nëse është jala pëse pëngrinë ta? Nga që kontestojnë sepse kanë frikë se i bidhen zgjedhjet? Ti, kaq, i ngathët të përëndin që mos të arrisht të bësh do të zgjedhje të pa kontestuash me një vend me 2 milion banor? Ishtë më përëndin.
futi, futi 10.000 vëzhgues, merr 10.000 nxënës student nga Judiku, nga Portugalia deri në Poloni, dhe fre punë. Në çfarë zgjbar? Së zgjbar sepse edhe një herë gjatë kohë opozita shqiptare nuk kushtet dhe problem. Edhe të pikami ka drejt, vetë ja. Që një fëmijë nuk qante shumë, ose qante, po ja, më tregoj, rama, nuk dëgjosh. Rama, imagjinoni, në javën kur në Shqipëri Burgosi Saljani, kuptoni kur bëhet krizë, në javën kur Saljani burgosesh, Shqipët rrof fliste për shtetin e përkëtashim në Shqipëri. Kuptoni be? Në vejnë gazetarë, më shakon. Në javën kur ty të burgosit një numër 2 i grupë parlamentarë të opozitës, për kalzim të rrem që së blotë kur për endim, kur s'ka pa bujit të, Shqipët rrof ka koti i api hapi ato kolonat faqet e Tiranës për të treguar budalliqet për një Disneyland që do krijojnë në Shqipëri. Prandaj është më duket shumë e drejtë që po mund të thotë, shumë e drejtë. Në atë kaosin e saj që thotë që nuk i njeh zgjedhjet, pra ka nevojë për një ndërhyrje. Zoti Burim, ju falenderoj shumë që ishit në aty CNN. Po ashtu. Faleminderit për kohën tuaj. Po ashtu. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë.
Atëre, ne do të vazhdojmë sërish me politik nga intervista që sapo përfunduam me zotin Burimi, do të vazhdojmë tani me një tjetër bisedë. Me mua ndodhet zoti Edin Kulluri, ish sekretar për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike. Mirëseri zoti Kulluri, gjithmonë kënaqësi të jeni në studion e A2 CNN. Flasim për aktualitetin politik, sigurisht që kryelajmi i kësaj jave të paktën deri më tani ishte protesta e opozitës që u zhvillua ditën e hënë. Tashmë opozita, Partia Demokratike e ka zgjedhur rrugën e saj, rrugë pakthim deri në mosbindje civile, ka thënë të tjera zoti Berisha. Ajo pjesë opozitës. Ajo pjesë opozitës, padyshim, se jo të gjithë nuk janë bashkë tashmë me zotin Berisha, zoti Shej tashmë e ka ndarë, është në tjetër rrugë, ju po ashtu që pritet një të njoftoni së shpejti. Pak është një grup prej 5 deputetësh janë grupuar bashkë në parlament, siç e pat para 2 javësh. Kështu që diskutojmë pak, jeni pjesë opozitës shqiptare, por si e shihni këtë rrugë që ka zgjedhur kjo opozitë për të sfiduar Edi Ramën? Nuk është çështja se nuk jemi ne dakord. Çështja është se historikisht, klas historikisht, klas për historinë e 11 viteve të fundit, ose për këtë cikël opozitar, ka treguar koha që është rruga e gabuar dhe nuk ka produkt. Protestat nuk kanë produkt. Aq më tepër radikalizimi. Sepse edhe radikalizimi kërkon kushtet e veta, pra kërkon së pari të kesh masivitet shumë të madh. Një. Kërkon të ketë një qeveri e cila nuk do ta njohë masivitetin e opozitës. Pra, shikoj, ne kemi dy raste që protestat masive, ose tre raste, po themi, kanë dhënë efekt sepse kanë reflektuar shumicën e opinionit publik. Janë ato të 91-shit, dhe 92-shit, të PD-s. Janë ato të 97-s kundër PD-s, fatkeqësisht për PD-n, dhe është 2004 me Nano Ik. Pavarësisht nga niveli dhunës i asaj që ndodhi në 97-ën, por besoj që prisi shumica e shqiptarëve donin ta largonin qeverinë Berisha. Okay. Dhe kohë tregoj që edhe votime me gjithë defektet nuk këtë pasur, humbja që e qartë. Base nuk humën me 27 mandat, do këshin marrë 85-20, po të që numruar votat e themi një jukë Shqipëris, po. Pa tjetër që do matë përgjësi për qështën e pifirme piramidale dhe krizën politike që ishte akumuluar vitën 95-27. Në një të gjithë ndodhë me Nano Ik, me ti që Nano Ik, i dyti ka qenë jo i madhë, ka qenë madhështorë. Mm-hmm. Unë kam qenë atje. Sa këshë mbaruar fushatën në gjelës, ka qenë zëdhënë si fushatës dhe ka filluar njerëzit miz, nuk ishe vënd ku ti dhe kokën e mos, nga bashkia Tiranë, dhejt e korpus e universitetit. Ato që a jonë shprejet të vullnetit popullor për ndryshim, ose për protest. Dhe ajo i dhaj mesaj edhe në komtarëve dhe qeveris Nano që në 2005-ën duhet kishtë 10 lira, sepse për ndryshe, mm-hmm. Nano Ik nuk do ishte më Nano Ik, por nuk do ishte më Nano mas 2005. As kryeministër, as të zyrë. Po përse tani këto protesta nuk japin në produkt të zoti Kulluri? Pra të që kemi thënë. Një qeverisje bonus... 12 vjetë, Edi Rama 12 vjetë në pushtet. Shumë kese nano. Atere? Në shumë aspekte. Atere, defekti duhet parë të opozita. Pra, në që se nuk ndryshon, ndryshore a majorans, bile se shumë kese në atë ko, tu problemi e shë nuk kryon besim kjo opozit për shkak të modelit saj. Shikoj, dje po shikoj e pamjet e 8 janarit. Nuk ka gjë më të shumtuar për një parti politike se ajo që ka ndodhur në 8 janar. Pavarësisht se kush fajtori, mm-hmm. ato dy bashkë asnjëri apo njëri nga ato dy. Shumë e shumtuar që dalin antarët e një partie të shkojnë godasin antarët e të njëjtës partie, të sulmojnë me dhunë zyra. Çfarë imazhi ke lënë te njerëzit? Çfarë imazhi ke lënë te mbështetësit tu? Çfarë imazhi ke lënë te vota gri? Çfarë imazhi ke lënë ajo e majta e cila nuk do ta votoj Edi Ramën. Biles po kërkon ka mbështetje dëshpërimisht ta ndëshkojë Edi Ramën përmes një partie apo disa partie tjera opozitare. Se mbas 12 vjetë ti je sigurt që vitin tjetër do ketë një votë të majt kundër kësaj majorance. Për shkak të arrogancës që Rama ka në qeverisë dhe brenda partisë tij. Se është krejt normale, nuk ka asgjë për të çuditur. Ka ndodhur me ne vitin 2013 apo? Ka ndodhur me ne vitin 2017. Si mendoni ju që Ilir Meta mori votat e PS-s? Jo, mori votat e PD-s. Mm-hmm. Sepse nuk donin leadershipin e partisë si qeverisë deri në 2013, mandatin e dytë, dhe si u bë, çfarë ndodhi mbas 17 majit në vitin 2017. Marrveshja, qeveria teknike që ishte një fiasko, lista 12 natës që shkatruan gjithë elitën e Partisë Demokratike dhe të gjithë efektet që dha ajo situatë. Pse i rekuperoi PD-ja në 2021? Rekuperoi deri diku prap. Sepse një pjesë e gabimeve u ndua ti korrigjonte. Pra sa juan komisionin Rulli, u bë një farë votë në partijë për të nxjerrë kandidat për deputet, partia ishte e përçarë prapë. Por, të pak të formalisht bruna, u bë një përpjekje për të shitur PD-n si një front i vetëm politik, bashkë me opozitën. Ku jemi sot? Aleatët janë të çorientuar. Partia Demokratike dhe brenda vetë PD zyrtare ka dy rryma. Një rrym lironi udhësin, rryma tjetër që nuk e vesh atë bluzë. Që të jemi qartë. Grupi i Bardhit brenda bashkë kundër Edi Ramës.
Bashkimi Tiranës është bashkim fiktiv, është bashkim mekanik që e kam thënë prej kohësh, nuk është bashkim politik dhe imoralshëm, sepse në momentin që nën kryetari i partisë, çon sekretari i përgjithshëm për pastrim paraqesën SPAK, zoti Bardhi, zoti Noka, më thuaj ti çai bashkon këta. Ta njerëz që duan të fusin burg njëri tjetrin. Noka me Noka dhe Bardhi. Po, ka për padije në SPAK e di besoj. Për fshi e pasurie. E dini apo s'e Apo e keni harruar? Apo bëni sigurisht harroni. Pse do duhet gjë lehtë kjo, të çojë sot Taulan Balla e Tiranën apo Bledi Çuçin për pasim parash, dhe ti thua që në PS gëlon solidariteti, lumturia dhe bashkimi organik i partisë? Kjo është çesharake. Si mund të besojnë njerëzit ty kur ti çon spak kolegun tënd? Dhe për çfarë? Për çështje korrupsioni, ndërkohë që ti të dy bashk akuzojnë Tiranën për korrupsion. Me të drejtë fakt. Por duhet na thon pse akuzojnë njëri tjetrin? Ose si mundet një njeri që rri në krah të njeriu që sipas tij është i korruptuar, dhe të bëhet ortak politik me të për ta për të rrezuar një të korruptuar tjetër. Kto janë, po të marr një nga rastet e inkoherencës së thellë dhe absurde brenda Partisë Demokratike. Dhe këto reflektohen në opinion publik. Por ata kanë gjetur gjuhën e përbashkët dhe unë insistoj këtu zotë. Ata insiston në bashkim falso. Jo, luftën kundër Edi Ramës, kundër pushtetit. Ju that pak më herë. Më me kë un kam pyetje, me qeveri arrogante. Bruna të lutem, me kë ka kë luftën? Me ka me Flamurin apo me Edin? S'po kuptoj. Me Edi Ramën. Të dy e kanë me Edi Ramën. Po ky që çon nokën për pasim para SPAK. Ka luftë me nokën apo jo? Po pikërisht lufta ndaj Edi Ramës është më e madhe se sa ajo se çfarë kanë patur me styret. Pak të këtë po tregon. Misioni i tyre kundër Edi Ramës këtë po tregon. Ti pret tani të rrihen në shkolla bezbollë me njëri tjetrin. E kanë bërë 8 janar, nuk ka problem. Nuk çudi ta bëjmë prapë kur dani listat, kur Sadi Berisha gjithë grupin e Bardhit. Nuk e di çfarë mendon Noka dhe Bardhi për njëri tjetrin. Unë e di spaku. Unë analizoj dhe diskutoj në momente se çfarë po bëjnë. Jo, nuk po flas për mendim, po flas për padi penale në SPAK. Bruna, të lutem shumë, lutem mos spekulo. Unë nuk po spekuloj. Unë po t'jap një fakt publik. Po ti më thua çfarë mendojnë? Nuk është mendim, por është padi penale. Gazmen Bardhi mendon që Sadi Berisha është babai i Zenit. E ke dëgjuar nga unë këtë? Kur? Pse? Sepse debati brenda partisë dhe brenda opozitës e kanë bërë parimor. Unë sot mund them këtë, nuk jam as prokuror as gjyqtar. Po di them të që koha e Sadi Berishës në detyrim partisë ka mbaruar se nuk ka çaj jep në PD-s. Dakor, mirë. Ka inkoherencë. Pra unë të lutem, unë që jam i shiturit e Edi Rama sipas këtyre, të lutem. Unë s'kam çuar Sadi Berishës pak. As për mua nokën, as guxoj të bëj akuza penale, as Ramës nuk kam bërë akuza penale. Penale jo një. E pra vetëm në për studio televiziv. Penale jo, po të ndë një. Unë bëj debat politik. Këta bëjnë akuza penale në një tjetë dhe tim thua, këta të dy janë bashkuar kundër Ramës. Si ta besoj unë të? Unë nuk di me kë është kundër kujt është më parë Gazbardi. Kundër Flamurit, e kundër Berishës, apo kundër Ramës. Pra ne tem që kjo është falsitet dhe kjo është perceptimi i keq që ta kanë dhënë publik. Dhe prandaj nuk marrin mbështetje publike. Çfarë duhet bëjë një opozit, zoti Kulluri, thatë pak më herët që përballë arrogancës së Edi Ramës. Kemi një kryeminist që është 12 vite në pushtet, kërkon të katërtin. Sa e kemi thënë? Çfarë duhet bëj? Çfarë duhet të bëj? Ja, para punës jetë bën zgjedhje për Albana Voxën se ka 16 vjet duke zgjedhur as ditë parti, është vetëm emërohet. Do ta fillojnë këta, të japin shembullin të bëjnë zgjedhje për Lidhen Demokratike të Gruas. Zonja Vokshi, me gjithë respektin që kam për Albanën personalisht, se duhet dishin që unë personalisht kam marrëdhënie të shkëlqyera me gjithë ata. Me pjesë më të madhe se i kemi koleg, apo. Që shkam të më shumë deputet PS-s dhe figura të PS-s. Pse ne jemi njerëz, nuk kemi armiq, nuk kemi partizanë gjerman. Që jemi qartë, jemi rival politik, kur synon të marrim më shumë vota për qeverisë së vendit. Problemi është shumë i thjeshtë. Nëse ata duan të dalin të luftojnë për votën e lirë, këta të vendosin votën e lirë brenda partisë tyre një. Në Partinë Demokratike, vota e lirë është goditur që në vitin 2013. Kur Lulzim Basha fitoi me Sokol Oldashin në shkeljet hapur statutit. Zgjedhjet nuk u bën në kuvendin e partisë si shtore statuti, por u bën një antar i votës se kështu i donte qefi Sali Berishës. Dhe këtu jemi të gjithë bashkëtor. Unë në fakt të ndetën atë kohë s'kam qenë as antar i këshillit kombëtar si kryesisë, po donin kërkoj dhon falje për atë? Po e kërkoj dhon. Po e kërkoj nëpër atyre që nuk e kërkojnë, që duhet ta kërkojnë realisht. Pak. Iku. Në 2017 është akuzuar për vjetë votash me video në Vlorë, si votoni 5 herë njerëzit, iku kjo. Pati në reflektim Bruna, kur dola unë, Ipseni, Editi, Beni Mami, Josefina Topalli, asë një reflektim. Në 2021, a është paditur në gjykat, nga Edit Harqi, në komision, dhe nga Ipseni Lezi, Zoti Basha, Zoti Berisha, dhe ata që numronin votat parti, komisioni, me këta kush ishin, një sekon, Belin Kliqi, jemi në Gjana, kush e tjetë, tre vetë. Asnjë reflektim. Si do ti të bësh betejë për votën e lirë kur ti vjet votat partinë tënde, ja vjet kolegut tënd votat? Po, pra po më thuar, nuk ka rëndësi kjo. Pra morali nuk ka rëndësi. Fytyra nuk ka rëndësi politik. Ti po e përmbledh
Po këtë po them. Pra nuk ka zgjedhje të lira, kjo parti nuk bën zgjedhje brenda saj dhe nuk ka guxim apo nuk ka fytyrë që kërkojë. Jo, nuk bëhet e besueshme, sa ata mund ta kërkojnë. Besueshme është gjithçka falsitet. Po këtë prandaj dalin. Po pikërisht, prandaj dalin 15 veta në miting, se po doja kanë zgjedhur 100,000. Ne në 2014, dhe që kemi zgjedhur 40,000 njerëz në mitingun e parë që kemi bërë bashkë. Sa njerëz ishin? Domethënë? Unë nuk t'i jap asnjë përgjigje. Më nxjerr lutem fotograf. Pamjet. Sa po thatë 5,000 prandaj. Pamjet tuaja nga lart ata ti numërojnë bashkë me meta 4. Unë nuk flas. Unë nuk bëj asa të që bën Sali Berisha të 500,000, asa të që bën Mero që të 2,000 që talet. Edi, a ka arsye për të protestuar në Shqipëri? Kjo është një pyetje pa kuptim fare. Më faqë për të them. Se kam e ty, se këtë pyetje nga në ta, ti po bën avokat në djallit. Jo, unë po bëj pyetje, a ka arsye për të protestuar në Shqipëri? Në delë, që se kjo qeverisë dhe ishte perfekte, nuk ishte nevojë të protestoje. Atëre, përse nuk i mbështet këto protesta? Vetëm se organizon Sali Berisha? Të dash gjë arsye çerekore për para apo? Ka folur 15 minuta, pse kjo parti është parti hipokrite? Pse duhet patjetër, të merremi me organizatorin dhe jo me kauzat? A pse duhet merrem vetëm me njërin hajdut, mos merrem me tjetrin, votave thotë. Domethënë për mua një hajdut nuk duhet ta shikoj, tjetri duhet ta shikoj. Të po thotë. Domun të heqë një hajdut votash, të sjellni hajdut tjetër votash. Jo zonj, un kam luftuar për numrimin e votave në parti. Un kam votuar për përfaqësimin politik parti. Un kam 7 vjet që kam bërë luftat parti. Që të numrojmë votat, të ketë debat, të ketë garë. Shpalla kandidaturën më kryetar partia. Pse mesa duhet të kesh çdo 3 muaj prapë historisë. I manë mund, pse e thash Dorajgjë që i thash doktor Dryni, nga Lul Brava shkuam të doktor Dryni, 13 ditë si Lul Basha në 2001 ndaj Harxhit, Shehe dhe Bartkadilit, njësoj. S'kisha lista në tërsie, nuk më jepnin komisioner, votat mi numrojnë këta grupi i ruajtjes votave partitë demokratike, atëherë, që ndryshoj nga 2021-in, 2022-in? Mund të di unë? E diti që ka 2 vjeti pse në lezi, u ka thënë me jepni vota që ka marrë shikomtarët nuk i këtejnë përgjirë. Kjo është perdë. Ka 2 vjeti pseni dhe i ka kërkuar sa vota ka marrë unë që nuk fitova. Ti mendon se unë dhe i pseni që ishim kundështarët e vetëm që kishim mbetur Lulzim Bashës, nuk morën vota në kuvendin që shkakoi Lulzim Bashën dhe gjithë servilët e Lulzim Bashës u votoheshin nga antarësia PD-s me këta dhe këta. Vërtet po them që ai është cirk. Ajo nuk është parti më. Ajo është parti hipokritësh, një parti gënjeshtarësh, një parti servilash, të cilët rrinë gjithë në poshtë balkonit ku do i vënë lista doktorri. I vetëm i sinqert aty nga këta është Sali Berisha. Burri më i mirë nga ata është Sali Berisha. Di pse? Se thotë që kjo është partia ime, kjo nuk është parti politike. Këta që dalin për studio gënjejnë thonë nuk është partia e tij, po është partia demokratëve, në fakt ta gënjeshtarët. Unë Berishën e vlerësoj. Jo vetëm që është sinqert, do të thotë për drejtë, e kupton dhe ironin, pa tjetër. Por, e thotë, kjo është partia ime. Kush vesh bluzën, bëhet deputet. Kush nuk vesh bluzën, do dali të lisa të votoja të rësia me primare. Dhe kur këta më flasin mua për primare... Si një opozitar, a merresh më shumë me Sali Berishën se sa me Edi Ramën? Jo, unë fundjavë do prezentoj partin që përmërje me kolekte mi. Po me që më pyetin ju për Sali Berishën, unë përgjim për Sali Berishën. Kur më pyetin se që do bëjmë ne, do të them se çfarë do bëjmë. Jo, unë po diskutoj pikërisht luftën që ka shpallur Sali Berisha ndaj Edi Ramës. Zonj, nëse më pyet për Sali Berishën, do të përgjigjem për Sali Berishën. Nëse më pyet si do të jetë opozita, po ta them unë ty. Jo, jo, vetëm them. Po diskutoj për luftën që ka shpallur mënyrën. Po pra, të kujt? Çfarë mënyre ka zgjedhur Sali Berisha? Kush e ka shpallur luftën? Unë apo ata? Edi Ramën. Tani më qenë se për mua. Unë mendoj që çfarë lloj opozite do të bëni? Ja pra, lufta bëhet në zgjedhje, lufta bëhet me alternativë, lufta bëhet me dinjitet, lufta bëhet me fytyrë, lufta bëhet me program dhe lufta bëhet me njerëz. Si do jetë opozita juaj? Së shpejti pritet që të besoj shumicën gjërave njerëz e kanë kuptuar. E pa punës do të kemi pasur gjë. Unë me këtë model jam ndar para 7 vitesh. Kolektet e mi të tjera janë ndar para 3 vitesh. Po. Nga data 8 shtator. Shumë kolektet e mi të tjera e tradhtuan principet me cilën ne ngritëm grupin e PD në vitin 2021 dhe shkuan poshtë fortore dhe nuk e kuptova pse kishim qenë bashkë 4 vite. Kur ditën e parë që doli Berisha në balkon, shkuan me vrap atje të kapnin vend punë. Çështja tyre, nuk është çështja ime. Ndjen se kush janë personazhet. Pra, unë nuk kam hequr dorë asnjë ditë nga parimet e mia. Edhe kur jam kthyer në PD-n zyrtare, jam kthyer për çështjen e listave të hapura, jam kthyer për çështjen e ndryshimeve kushtetuese urgjente që ka nevojë Shqipëria për të kthyer te kushtetuta demokratike e 98-s së ndarjes pushteteve, të decentralizimit, të çështjes pronës së kushtetutës shkruar qartë. Nuk thuhet në asnjë vend kushtetut që pronën e Brunës e merret Vini se është investitor strategjik shoku i Tiranës. Në kushtetut thuhet, prona trashëgohet, shit blihet dhe durohet. Nuk ka forma tjera. Edi Rama ka shpikur dhe e shpikëm dhe ne atë me 1 euro. Në kundërshtim të hapur me kushtetutën. Shikoni çfarë bën sot ky njeri.
I thot komunat bashkive, jepni pronat bregdet apo zona malore, jepni privatit. Më fal, ti akoma nuk je as në çereku në rrugës me kthimin dhe kompensimin në pronë në Shqipëri. Dhe unë zonj, si familje pronarësh, dhe që përfaqësoj të stres drejt për drejt, nuk e kam parullon si në i partia leate, bejistot prona, kombi, familja. Ndë kur vjen puna, bëjnë kretë kundët. Unë këto gjera i besoj, se për këto qështë jam darë me këta. Se i kam thënë, partijës time në kuvëndë e 11 jetorit, kemi lënë 33.000 dosje prona është pa prekur me dorë. Ko që prona të legendës, është futur gjithë qeveria për t'i marë. Temi drejtë në është apo së shu. Kjo është e vërteta. Super qenë këtyre kjo. Që të temon? Një partijë e djath, nuk mund ketë 90% të leadershipit me origjinë komuniste. I do me emra, kalamajt e kujt janë, fëmijët e kujt janë, dhe që kanë qenë dhe vetë. A ty ke njërë asyur 20 vjeç që kanë qenë antarë komitetet e shërinisë partijës punës dhe kandidat. Kanë treguar dedikim dhe kauzës marxiste e leniniste që para 34 vitës. Sot janë konservator. Me këta dhe këta. Dakord. Zoti Kulluri, këto janë gjëra, të lutem. Dhe këto do jenë kuajt e BTS-s tonë. Je larg. Më fal, decentralizimi, të lutem, unë s'kam thënë kur Berishizëm. Unë kam thënë autokraci, demokraci. Nuk Berishizmi nuk ekziston. Unë e kuptoj që përdor Landi dhe disa kolegët e mi, se duan për stilistik të rëqim vëmendje dhe kanë drejt. Por nuk ka Berishizëm, nuk ekziston. As Bashizëm, as Ramizëm. Se po të shohësh, Rama dhe Berisha brenda partisë si e pojisoj. Ti them Ramizëm, jo, është autokratizëm. Nuk është as Berishizëm, as Ramizëm, dhe prandaj duhen luftuar të dy, sepse janë pasyrë njëri tjetrit, si model. Po nëse Edi Rama ka një parti socialiste të hapur, ka një parti socialiste transparente, ka një parti në qeveri që mban përgjegjësi për korrupsionin masiv. Dhe nuk tallë thot me hajnë darta në maskurizë, se po na duket kryeministë naiv, e di që vjen keq në për Edi Ramën si ja hedhin ta shokët e vet. Më pikon në shpirt se si ja hodhi Ben Ameta, Lefter, ky Ilir Beqa me këtë tallën ta. Prandaj them unë që këta të dy janë e njëjta gjë. Sa Berisha ishte më i sinqertë, ndërsa për Ramën po të vjen keq. Për Ramën vjen keq sa ishte. E kuptoj ai të kput shpirti kur thotë që vjen kur thotë Lali Eri që nuk i di fare se ç'bënin këta drejtorët e mi, që merrnin vet tendrat që shpallnin vet. Po unë kam qenë sekretar i përgjithshëm, por kishte birë nënë drejtor në varësi time të merrte tendrat kur unë isha kryetar komisionit KKV-s, edhe në punë si autorizuesi i ministrisë me këta anë tamë. Po ti e di që këto nuk janë as vetë socialistët. Ti do ta shohësh ku të fillojnë sondazhet para zgjedhjeve. Do ta shohësh dhe PS-n dhe PD-n ku kanë shkuar me shifra. Po ju ku do jeni partia juaj, zoti Kulluri? Ne do jemi parlament, një. Ti je sigur. Dhe besoj që gjasat janë që të marrim një numër mandatesh dy shifror dhe nëse arrim të koagulojmë një koalicion me partitë e reja të tjera, me Shabanin, me Lapajin, me këdo që bie dakord me Sherin po doj. Edhe marr lindin, pa arsye se jemi larg ideologjikisht. Unë mendoj që të gjitha partitë e vogla se Dashi e ka shprehur qartë as zotë Sherin dhe jemi bashk. Ne kemi mundësi që të çajm të binom që e ka sakatuar të vend. Dhe do jemi ne kingmakeri se kush do qeverisë herën tjetër. Por edhe nëse nuk duan të na bashkohen, ne jemi grup njerëz me eksperiencë politike, jemi një grup njerëz që kemi vërtetuar elektoralisht sa vlen. Të gjithë, unë Agron Kaplani, Enkeleti, jemi njerëz që vimë rekorde politike. Nuk jemi njerëz që kemi janë në rrugë sot, dhe themi drejtën, nuk kemi ndërmend as të bëjmë magjira nëpër studio. Nëse nga unë ke dëgjuar në një premtim shumë bombastik, nuk ke për ta dëgjuar ne, sepse jemi munduar që të jemi njerëz. Por njerëzit duan edhe programin, të gjejnë edhe programin tuaj. Unë po flas program, jo premtime bombastike, nuk flas për gënjeshtra. Se të themi sot, shëndetësia falas. Jo, program dua dhe prandaj apo bëj pyetje pra, kur do jetë gati partia? Programi elektoral është një gjë. Hera parë që një parti politike do ketë një kartë vlerash politike. Që do ta prezantojmë në konferencë shtypi. Do kemi disa konferenca shtypi që ti bëjmë me dhe. Së shpejti brenda detorit? Brenda javës. Brenda javës. Okay. Brenda javës partia do të i prezantohet opinioni publik dhe atë ditë fillon dhe procedura e depozitimit të. Pra. Po për këtë javë. Është caktuar dhe dita dhe emri i partisë, statuti, karta parime, të gjitha janë gati, janë vetëm aspekte. Do të zbuloni atë ditë, jo sot. Po patjetër, jo, sot. Por nuk më lejohet të flas në emër pa autorizim nga kolegët e mi. Dhe prandaj është konferenca shtypit është ceremoniale, ju dini shumë mirë për të prezantuar. Aty do jetë grupi nispëtar, pjesa më e madhe, mund të ketë disa mungesa për arsye familjare, gjendja e shtetit, një personazh shumë i njohur publik dhe i Partisë Demokratike. Është një grup njerëzish konsistent, koherent, serioz, të angazhuar politikisht në një situatë shumë vështirë. Do ju bashkojnë ata që cilësohen si xhaketat e vjetra në Partinë Demokratike? Për mua nuk ka as xhaketat e vjetra, as të reja. Për mua ka burra dhe gra serioz, ka burra dhe gra të ndeshëm,
Pra burrat e gratë të përkushtuar, njerëz që duan këtë vend dhe nuk duan ta rrepin këtë vend. Eksponente lart në Partinë Demokratike që nuk kanë gjetur vend tani në këtë parti. Jo, pazar me ne nuk ka. Por njerëz që janë dakord me këto principe nga cilët ne priremi, e kanë derën e hapur. Po ne bashkimi mekanike, siç bëhet te Foltorja, nuk kemi ndërmend. Okej. Kështu që çdo njeri ka të drejtë të votojë kandidatin që do, ne do dalim me listat hapura, do apo s'do Sali Berisha me Edi Rama, edhe nëse gjykata kushtetuese që unë nuk besoj do marrë të vendim, nuk do të rrëzoj, edhe në që se le të kod, ne do të gjem të gjithë në formë krejtësisht vullnetare mekanizmat për të bërë një listë hapur në çdo qark. Nuk ka asnjë parti sot përveç nesh që i fton njerëzit të kandidojnë, të votohen në mënyrë të lirshme. Nuk duam të caktojmë asnjë listë në mënyrë a priori, apo ne nga Tirana, apo të imponojmë njerëz me Shkodër apo Vlorë, këtë duan kandidojnë. Pastaj, njerëzit që duan të gjejnë sebepe për të fshehur, për mos dalin betejë, mirë është të shohin. Edhe diçka e fundit, zoti Kulluri, që do doja ta komentonin bashkë. Komisioni Gjafaj, Komisioni Antikorrupsion i Fatmir Gjafajt, që është refuzuar në blok nga drejtësia shqiptare. Jo vetëm, edhe nga ndërkombëtarët. Po. I vetmi aktor politik që është dakord me Komisionin Gjafaj është vetëm zoti Berisha dhe Gazmend Bardhi që kanë rënë dakord parim të marrin pjesë në komision. Zoti Berisha në një postim para 10 ditësh ka quajtur komisionin të vërtetë të mëdha, që se mbani mend. E mbani mend se ka bërë postim, mund ta hulumtoni në Facebook. Dhe besoj që ky komision i ka ngjecur Ramës i deri maç në dorë. Nuk do ngrihet në herë, dhe po ngrit, nuk do ketë asnjë efekt, nuk do ketë asnjë mbështetje. Dhe do jetë një dështim, sepse ai është dështim që në gjenezë bruna. Për shkak të juaj, domethënë cili ishte qëllimi i tij? Si e keni parë që momentin ku lançua? Ishte një përpjekje, besoj, shikoj. Gabimi i madh që ka bërë Rama dhe Berisha që duan të ngrenë të komisionin është e para punës kanë dalë kundër vullnetit të 74% shqiptarëve që mbështesin SPAK-un dhe GJK-un. Po. Një. Institucioni me besueshmëri më të lartë sot, në fakt nuk duhet të ishte kështu, duhet të ishte partitë politike, parlamenti, qeveria, bashkë me drejtësi, patjetër. Por, kur ti thua që në çdo sondazh 65% e opinionit publik është kundër elitës drejtuese, dhe 74% pro drejtësisë që po e godet praktikisht dhe elitë, sepse është elitë e korruptuar dhe lidhur me krimin, nuk po e godet a priori. Këtu nuk ka një luftë klasash për të rrezuar klasën sunduese, të vi klasa e shtypur. Jo. Këtu ka organe drejtësie që kanë një masë të lartë pavarësie, aq sa mund të jetë një demokraci, me mbështetjen fatmirësisht të ndërkombëtarëve dhe të opinionit publik, që duan të vendosin barazim para ligjit aq sa është mundur. Një barazi para ligjit nuk ka ekzistuar të 30 vite. Të gjitha majorancat janë përpjekur që ta vënë drejtësinë nën kontrollin e vet. Deri në 97-ën PD-ja, deri në 2005-ën Partia Socialiste. Pavarësisht nga garancitë larta kushtetuese që kishte, me kushtetuesin 98-s. Tashmë duket se kemi një për shkak të influencës së kombëtarëve, po ta them edhe një herë, dhe të kërkesë opinionit publik, një drejtësi që nuk i nështrohet as komisionit Xhafa, që në fakt është komisioni Rama Berisha, ta themi. Po ja, para pak ditësh zoti Berisha ka cilësuar refuzimin që i ka bërë drejtësia shqiptare si një tregues të kapjes së sistemit të drejtësisë nga politika dhe tha se ky refuzim është pjesë e një lufte klanësh për të treguar një pavarësi të rremë të gjyqësorit nga qeveria. Po kupton ta? Tani komisioni i vërtetë të mëdha. E kupton çfarë flet ky apo? Ky ku ta gjej opozita, që institucionet e pavarura ruajnë pavarësinë e tyre. Kjo është marrëzi, të thuash këtë, sot, që këta bëjnë gabim, ose këta hiqen sikur, këta e kanë refuzuar komisionin. Nuk di që a flasim, mojë, këta, mojë zonë, këta paradit e qojnë SPAK e Diramën, mazit e thonë SPAK është organizat kriminali, këtë besoj, bërishë në ngjesit apo të basitës. Do korenës e dytë, kjo është e të meshme. Këta akuzojnë majorancën, se nuk respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, që është thellësisht antidemokratike. Akti që ka bërë Edi Rama, që çon në Venecia, vendimin e gjykatës kushtetuese është antidemokratik, është antisistem. Dhe këtu, këtë kemi thënë gjithë, ka thënë Berisha, kam thënë unë, kam thënë gjithë kolegët tanë, pse është e vërtet. Qa pon kjo? Mbas dite nuk zbaton vetë vendimin e gjykatëve për masën e ndalimin ndaj tij dhe Ervin Salianin. Këtë besoj. Këtë që flet për gjykatën kushtetuese apo këtë që flet për SPAK-un. O do të pranosh vendimin e drejtësisë siç janë, të pëlqen apo të pëlqen ty, ose s'duhet të njohësh. Po, gjithë po, gjykatat. Nuk mund të njohësh një pjesë, dhe nuk një pjesë tjetër sa ashtu të konvenon ty.
Kjo është për këto janë ato inkoherencat që njerëzit nuk i çojnë te sheshi, po i lënë në shtëpi. Këto janë inkoherencat që nuk do të çojnë votën tek ta, po do të çojnë te tjerët. Këtë po themi, dhe prandaj duhet distanci moral njëherë nga këta që po flasin. Nëse ju mendoni pastaj se i kemi bërë ne këto dëme, i kam ndryshuar në kushtetutën 2008, duke varrosur me listat e mbyllura garën në parti, duke bërë kryeministin mbret me emocionin e besimit dhe mosbesimit, unë i pari mbaj përgjegjësi, unë di që nuk kam qenë unë në marrëveshje me Rama Berisha, kanë qenë këta. Këta të dy e kanë bërë. Dhe mirë që e kanë bërë, po nuk kanë zero reflektim, bile s'duan të fosin duart edhe Spaku. Spaku që e votuan vetë. Ta cilin e di Ramë të besojë? Këto që bën, që thot, kanë bërë reformën e drejtësi, apo këto që do të godasi produkti gjëra të tij, sepse ne e dimë shumë mirë që ky nuk është produkti i Tiranës. Ky është produkti i vullnetit të SBA-ve dhe Bashkimit Evropian. Te këtë kemi thënë me mira herë. Kjo është ajo që mendon Rama. Pse u duhet tyre kjo? Spaku nuk pa ankohet për gjë. Spaku ankohet vetëm për para. Po Komisioni Xhafa nuk është detyria e buxhetit. Sa të e ka ndorë Ministria Financave, në qëse Rama do të mbështesë Spakun, ta mbështesë financiarisht, me mjetër, me prokurorë, me polici gjyqësore, me BK-n, ti mbështesi. Pse nuk e bën? Pse duhet të lypin gjykatat para një e dy? Pse duhet të mbyllëshin gjykatat vinë gjithë në Tiranë? Pse nuk menduan këta që të rrisin numrin e studentëve të magjistraturës, apo të merrin nga jashtë sistemit njerëz për të plotësuar vakanse? Ta kapin. Kapja ti. Kjo është e qartë, pra që duan ta kapin. Ai është ankuar publikisht kryeministri për Spakun dhe BK-n e mamën. Kur tha që vinë për dyert e institucioneve. Okej. Apo e kam thënë apo Rama, ai ka thënë ai që Spaku po e ta pron, që ka kaluar vjet e kuqe. Ka folur 3 herë për të çështje. Ky tjetri spushon për ditë, themi drejtë, ndoshta Rama nuk është as në burg. Është më komod për ta sulmuar Spaku. Këta tjerë nuk pushojnë, i lirë me ta quajnë bandit, dumduman, tarallak, i kërcenon. Tani, që është kjo klasë politike që kërcenon drejtësinë? E para do më thënë që sistemi drejtësisë nuk është në dorë politikës. Se dhe Rama dhe Berisha dhe Meta e kërcenon drejtësinë. Apo jo? E dyta, në moment që institucionat e pavarura dhe ndërkombëtarët kanë shfaqur hapur vullnetin e tyre kundër Komisionit Xhafa, unë them se në këtë vend ka shpresë. Nëse nuk do flisin ndërkombëtarët dhe këta do shkonin si dele, si shkojnë kryetarët e bashkive të rithemelimit, si dele në takim me Edi Rama, këta të mosbjet civile... Duhet ta refuzonin? Po këta thanë që jenë mos bjetë civile, më këta i vu flakën pësës, pasaj shkojnë lypin e lek aty për një rrugë, si gjuna fqarë. Si njës pa dignitet. Më falë, po di gjithë mos bjetë civile me lejë nga policia, se këta në që sharak ma e kuptonë. A i të dundë, bëj mos bjetë civile, po vetë nuk del nga shpia që kojnë protestë, zëtë i bëjshë. A do të jabë shtë pje, pra? Po mos bjetë civile, që të më të ndigjene? Mos bjetë civile do të që mos t'i bindesh autoriteteve shtetërore. Regjimit, se na thon legjimi, legjimi gjithë ditën. Është nisja një rrugë pa kthim. Pra do të them, po pra do të them. Faktën kjo, po sa e kemi parë Zoti Berisha. Po mirë, dëgjoj. Tani mbetet për të parë tani se si do të vijojmë këtu. Tashi do përdor pa autorizim shprehjen e një miku dhe bashkëpunëtori Zoti Berisha. Është batuta më e bukur kam dëgjuar këtë vit për PD-n dhe ta mbyllim këtë histori. Po. Sot thot rithemelimi është partia Lulbashës pa Lulbash. Po, e kam dëgjuar. Kaq, do të mangonte vetëm njëri që të këndonte hymnin partie, të shkallte PD-s, është bërë meme. Edhe mbaroj, sa herë do i gënjen njerëz i bënë për Gjirona për Tiranë. Ta kam thënë në 2019 që bënin Roza Rozina rreth kryeministrisë. E kam thënë në studio. Çfarë bën partia Roza Rozina pra, e dyta. Po ç'pun ka oti zonjë të shkosh ti të godasësh Partia Socialiste me Molotov, janë të rrezikuar apo. Po si çfarë po doja Parti Fashiste? Te ka bërë vetëm Mussolini në marshimin në Rom. Që rrinë socialistë për rrugët e Romës, është turpër. Po ti do të mundesh me ide, do të mundesh me vota, do të mundesh me fushat, do të mundesh me njerëz, do të mundesh me program. Dakor. Do t'i mundesh me vendosmëri. Nuk është vendosmëri të bësh akte si ato. Merë ti 5 kalamaj me kapuçat aty dhe thyen reklamat. Po se ku ti ka bërë dëmet i Ramës? Do paguajnë të lehtë kompanive që bëjnë reklamat. Demokratët dhe mbështetësit tuaj janë në ankth për partinë tuaj? Jo, nuk janë në ankth fare, jo s'ka asnjë ankth. Ata që janë mbështetësit tan. Jo, shiko, ka kohë, do shkojmë në zgjedhje, nuk po ishte një punë bëhet sot partia apo shkoa të shtuana apo prendë. Jo, mënyrë dhe çfarë lloj opozitarizmi do bëni ju për gjatë këtyre muajve? Njerëzit duan një zgjidhje normale. Ne nuk kemi as Spider-Man, as superhero, ne jemi njerëz normal, politikan normal që duam këtë vend ta kthejmë në normalitet. Ky vend nuk por, është sot. Por duhet të gjeni rrugën e duhur. Nuk, po patjetër. Si të bëheni kingmakeri? Po ka i problem. Nëse ti thua gjërat e dura dhe je njeriu dur, patjetër që bëhesh kingmaker. Nëse ti ke kauza falso dhe je njeri falso, një njeri që ke treguar të kundërt në kësaj, patjetër që nuk bëhesh kingmaker. Pse të them që kam 7 vjet luftoj për këtë çështje? Me kam paguar çmim shumë të lartë. Patjetër. Patjetër.
Kam paguar çmim të lartë, jam gjenur i vetëm luftë me këta brenda partisë. Dhe nuk kam pyetur brenda. Kujton se tani që jemi një grup njerëzish që jemi të pakapur, të pashantazhueshëm. Ne nga kati 8 nuk ka tonë i dosjet, mbyll gojën se ta botova. Siç janë tre çeku aty që rinë poshtë balkonit. Këtë e din mirë ata. Okej, në rregull. Ju falenderoj shumë zoti Kulluri. Falenderoj domo. Intervista e radhës do të jetë për partinë tuaj. Besoj javën e ardhshme do jem prapësuar me ftesën. Programi dhe gjithçka do të përmbajë kjo parti e re në politikën shqiptare. Faleminderit. Një hapësi publicitare sërish pas pak bashkë. Antari i Këshillit Bashkiak, Endrit Shabani, në një deklarat për media tha se do t'i drejtoj gjukatës administrative për të anulluar vendimet e marra dje nga Këshilli Bashkiak, pasi si pasi ato janë në shkelje me ligjin. Nëse qytetari i Tiranës i deklaron bashkis preferencat e veta seksuale, bashkia e ngren listë i jep 2 pikë më shumë. Pra, e ndan të jetën tënde private me bashkin, bashkia të arrit kriterin të rrit shanset që ti të fitosh kredi të butë për të marrë shtëpi. Ama, nëse bashkia ta gjen që ti ke në ngarkim prindin dhe ti deklaron që ti ke dhe prindin në ngarkim, bashkia të ulë me njëherë 6-7 pikë. Kush është mesazhi? Çfarë për tenton të thot bashkia qytetarëve të Tiranës? Pra që ne paguajmë kredin vetëm nëse ju distanconi nga prindi dhe vini ndani me ne preferencat tuaja seksuale? Ky është mesazhi, kjo është ajo që bashkia nuk do të diskutojë me qytetarët e Tiranës, kjo është ajo që votohet në këtë bunker politik në Shqipëri. Unë nuk e di. Por kjo u votua dje. Dhe u votua në shkelje totale të ligjit. Gjithashtu u votua dje ndryshime sërish të buxhetit.
Jemi në muajin e në dy muajt e fundit të vitit. Jemi në tetor. Ke bashkia ka rrit taksat për qytetarët e Tiranës. Ne kemi taksat më të larta në Shqipëri. Dhe megjithëse janë rrit taksat, e dini se sa ka shpenzuar bashkia për investimet? 25% të buxhetit. Pra, bashkia del me fitim. Po bashkia nuk është biznes, dali me fitim. Në shkeljet të këtyre procedurave, uni do i drejtohem sot, edhe në cilësinë e një grupi të këshilltarëve që drejtoj, gjykatës administrative që t'i shpalli nul të gjitha këto vendime. Do të flasin edhe për mbledhjen e djeshme të Këshillit Bashkiak të Tiranës, por edhe për aktualitetin politik. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë zonjë Romina Kuko, zëvendës ministre, por dhe kryetare Këshillit Bashkiak të Tiranës. Zonja Kuko, përshëndetje, mirë se vini në 2 CNN. Fillimisht, do doja të sqaronim pak më shumë bashk, cilat janë këto ligje për të cilën dhe zoti Shabani shprehu kundërshtim duke thënë se do t'i çojë ato në gjykatën administrative. Për gjithat ata të cilët nuk janë në dieni dhe nuk e kanë ndjekur dje mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ndonse ka patur tone të ashpra dhe përplasje. Në fakt, shumica e qytetarëve, të gjithë qytetarët e Tiranës dje nuk patën mundësi që të ndiqnin. Që mbledhja e Këshillit Bashkiak detyrohen në mbledhjen e Bashkiak detyrohen të miratojnë vendimet me procedurën e respektuar, ndonse do donim shumë të kishim një dialog dhe një diskutim për shqiptimin e këtyre vendimeve, pse jo dhe kritika dhe diskutime dhe pyetje nga ana e qytetarëve. Megjithatë, vendimet që u miratuan dje në Këshill Bashkiak ishin 18 fakt, kishin të bënin me pjesën e mbështetjes sociale të qytetarëve, të cilët nuk kanë mundësi të mbulojnë qëra të bregut të mirë, pra bonus të qëra si që të të mërëndon, në ekonomike, kishtë të bënda një program për ushqimin në shkolla, të që të bënde me emotimin, dhe të dhe në tërë dhe në Tiranë, që të bënde me pjesën e zhvillimit të stadimit të në tërmasë dhe shumë vendimet të tjera. Shumë që për sa të kemë që për dalë vendimet të tjere që i komunikojme të omi, komunikim tjere direkt një ashtë ka usë që i fatësisht, por në atë kushtë e ishtë për detyruar të miratoni të vendimet dhe që të kushtë një afat vizionë, për gjithë personin që ishte një situatë totale, kaosi dhe pa mundësi për të dëgjuar një diskutim normal. Po cila ishte çështja që shërbeu si fitil për ta ndezur zjarrin brenda parlamentit, le të themi, të Bashkisë së Tiranës? Çështja në fakt strumbullari i gjithë historisë ishte para vendosur për para asambleja të fundonte. Procedura është e qartë që miratohet brenda ditës dhe sipas rregullorit si kalon fjala kryetarit të Bashkisë. Tani, aty në regulore nuk duhet të futen çështje shumë teknike, nuk ka një moment ku kushtetarët e mund të shprehen, kishin gjithë kohën e votës në fakt për të shprehur për vendimet pik pas pike, duke patur parasysh që ne kemi një kohë të caktuar pyetjesh dhe diskutime me kushtetarët, po me sa duket ishte shumë e qartë, skenari ishte shumë i qartë, duke patur parasysh edhe koordinimin që pam nga ana e kolegëve të opozitës me krijimin e shurmës, me krijimin e pamundësisë dhe më pas me aktin e shkatrimit dhe shpulljes e mikrofonave, të cilën në fakt e pa dhe një komision parlamentar sot, që që shënë ka një nga hapat e mos binit civil e shënë ka pikrisht shpullja e mikrofonave dhe shkatrimi i mundësis për të për dialoguar. Që mendoj që fitili ishte i paravendosur, thjesht ishte moment e ekzekutimi që ndodhe në saudje, fatkesisht. Sa vështirëson kjo punën tuaj si kryetare e Këshillit Bashkiak të Tiranës, zonja Kuko, jo vetëm kaq, por edhe protestat e vazhdueshme çdo të premte para Bashkisë së Tiranës, janë 10 protesta që janë zhvilluar kundër kryetarit. Ajo që duhet kuptuar në fakt, Bruna, është që vështirësimi nuk ka të bëjë me ne, ne jemi të vendosur të çojmë punët e Tiranës përpara, jemi të vendosur në mënyrë që të miratojmë të gjitha të vendime dhe të diskutojmë dhe të hartojmë dhe të çojmë përpara çdo gjë që qytetarët e Tiranës na kanë mandatuar në fakt për të shërbyer ndaj tyre. Patjetër që në atë situatë askush nuk donte të ishte i pranishëm, një pas që u ndjeu detyrova të zbrisja poshtë në sallë dhe pastaj ti lexoja me zë ato vendime për shkak të transparencës. Në fakt, falë zotit kemi një lloj dëgjueshmërie nga mikrofonat që kishim aty nga pjesa e kamerave që ishin të regjistruar mbledhjen. Megjithatë, unë mendoj që përshtirësimi më i madh vjen për transparencën e qytetarëve të Tiranës, të cilët i kanë syt nga mbledhja e Këshillit Bashkiak,
sidomos ata që përfitojnë nga këto mbledhje, duke patur parasysh miratimin e ndihmës ekonomike, miratimin e kreditëve të buta, pjesën e mbështetjes sociale, pjesën e shkollave, pjesën e rimbursimit apo të kompensimit të banesave, dhe mendoj që kosta më e madhe bie ata qytetarë të cilët duan të informohen dhe nuk kanë mundësi të informohen, po shohin aty një teatr jo të këndshëm në fakt, të disa personave politik të cilët në fakt kanë një moshë mesatarisht të re. Dhe kjo është edhe një lloj mesazhi që jepet që edhe breziri politik nuk ndryshon shumë, sidomos për pjesën e kolegëve të opozitës që kam këtu, nuk ndryshon shumë nga brezi tjetër. Dhe kjo është një fatkeqësi në fakt, po do duhet të ta menaxhojmë. Do doja pak opinionin tuaj, zonja Kuko, edhe për aktualitetin politik, jo vetëm për atë që ndodh në Këshillin Bashkiak të Tiranës, por në politikën shqiptare. Si e pat ju protestën që u zhvillua dy ditë më parë në kryeqytet përpara kryeministrisë, por jo vetëm, u zhvendos përpara bashkisë, përpara selisë së Partisë Socialiste. Çfarë ishte kjo për ju? Ishte një protestë, ishte nisja e një mosbindje civile dhe a shqetëson kjo Partinë Socialiste? Në fakt, përdorimi i termit mosbindje civile, mendoj që një pjesë e madhe e qytetarëve, të cilët janë edhe të shkolluar, të studiuar, të lexuar, arrin të bëjnë diferencën mes kish përdorimit të termit mosbindje civile. Mosbindja civile në thelb ka të bëjë me një filozofi të rezistencës paqësore, e cila nuk pranon në fakt një set rregullash që shoqëria ka vendosur, por nuk e pranon se në mënyrë paqësore, duke patur parasysh Gandhin dhe rezistencën paqësore të tij. Tani mosbindje civile duke hedhur Molotov dhe duke dhunuar institucione të zbrazta në fakt, sepse të gjitha institucionet që mund dhunuan në fakt nuk kishin njerëz brenda, ndërkohë që një protest real në çdo vend të Evropës ndodh jo me orar, jo me një orar fiks, dhe është më tepër që ka një mbështetje popullore. Ne në ato pamje që pam ditët e kaluara, ishin disa individ të cilët ishin shumë të pakët, pa tjetër një minorancë shumë e zhurmshme. Besoj që qytetarët e Tiranës, të cilët u bezdisën nga ato pamje, po dhe të Shqipërisë, kanë edhe një herë imazhe të bune, të cilat në fakt nuk i takojnë Shqipërisë në vitin 2024 dhe Shqipërisë e cila në fakt do duhet të fillojë të dialogojë. Nuk do të harrojmë që jemi përpara një sfide shumë të madhe që ka të bëjë me integrimin bashkimin evropian, dhe një nga kushtet që një vend mos futet në bashkimin evropian ka të bëjë me pjesën e një lloji dakordësie mes të gjithë aktorëve politikë, ashtu siç ndodh edhe në Kroaci. Dhe jo duke sulmuar njëri tjetrin. Kështu që nga ana jonë ne shohim thjesht si një teatr të zhurmshëm, të lodhur, të një kohe e cila nuk ekziston më, por kemi parasysh që të gjitha këto protesta kanë ndodhur edhe më përpara dhe qytetarët janë përgjigjur me votë. Dhe sa më shumë shtohet numri i Molotovëve të hedhura, aq më shumë pasojë. Nuk ju shqetësojnë, zonja Kuko, por nëse këto kthehen në një ritual, nëse këto bëhen të përsëritshme, le të themi, nëse këto vazhdojnë, a ju shqetësojnë, a e vënë në vështirësi Partinë Socialiste, cila qeveris vendin në mandatin e saj të tretë dhe kërkon të katërtin? Ju thashë edhe një herë që jehon në mediat kryesore ndërkombëtare. Protesta e opozitës. Tjetër, si çdo protestë që ndodh në Europë, patjetër që mediat janë shumë të interesuara që të pasqyrojnë dhe nuk ka asgjë të keqe. Po siç u thash, numri i ndjekësve të këtyre protestave është shumë i ulët dhe nuk ka pse ne të shqetësohemi apo qytetarët të shqetësohen. Është vështrimi, numri i ulët apo i lartë? Jo, është çështje numërimi, në fakt ishte shumë e qartë që ndjekësit e protestave ishin numri ndjekësve ishte shumë të ulët, bile edhe në ekranin tuaj po edhe në ekranin të tjera patë disa vox populi ku pyetën se pse po dilnin të protestonin dhe një pjesë e madhe qytetarëve në fakt nuk dhanë ndonjë përgjigje bindëse apo nuk e dinin pse ishin aty, thjesht ishin thirrur për të protestuar. Pra kishte një lloj organizimi të caktuar partiak. Ne e dim që protestat reale të mosbindjes civile janë protesta popullore, po me sa duket populli është më i mençur se kaq. Ajo që ne na intereson shumë ka të bëjë me çuarin përpara të reformave. Patjetër që unë respektoj absolutisht të drejtën e çdo kujt për të protestuar, ne të drejtën për protest e kemi të mbrojtur me ligj dhe është dhe ky ligji për tubimet. Megjithatë mendoj që nuk duhet të kesh përdorur, sidoqoftë unë mendoj që do duhet t'ia lëmë në dorë
qytetarëve të Tiranës, po dhe gjithë Shqipërisë për të shikuar nëse Molotovi, dhuna, shkatrimi institucioneve, djegja, prishja e reklamëve të qytetit që ishte absurde, apo goditja e një ambulance që çonte një smur me drumin, pra, goditja e ambulancës me drumin vetëm se duke protestuar, janë format e duhura për të refuzuar çfarë do lloj force politike apo teze politike që dikush mund të ketë. Një pjesëmarrje vogël thatë ju, por revolta ishte madhe zonja Kuko. Gjithsesi, a ka arsye pavarësisht se ju jeni pjesë e partisë në pushtet, a ka arsye në Shqipëri që shqiptarët të protestojnë sot? Shikon, në një vend të shëndetshëm demokratik, patjetër që ka vend për kritika, ka vend për të ngritur zërin dhe ka vend për të kundërshtuar apo për të përmirësuar politika të cilat duhet patjetër që të përmirësohen. Dhe ne dhe brenda Partisë Socialiste kemi zëra të cilët në fakt kundërshtojnë disa politika të caktuara apo ngren zërin lidhur me aspekte të caktuara të jetës. Tani ne e dim shumë mirë që kalibrimi i politikave dhe vendimarrja madhore në këtë vend ndodh në parlamentin, në kufondin e Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo ndodh nëpërmjet dialogut, pra ndodh nëpërmjet debateve, nëpërmjet diskutimeve të shëndetshme që dikush mund të ketë dhe nëpërmjet çuarjes përpara të këtyre tezave. Absolutisht e kemi parë dhënë përpara që politika nuk mund të çohet përpara nëpërmjet rrugës. Politika e rrugës nuk është një opsion, aq më tepër sepse nëse do të përmirësosh shëndetin, nëse do të përmirësosh bujqësinë, nëse do të përmirësosh arsimin dhe çdo gjë tjetër, jo më kot ne kemi një sistem të tillë ku këto përmirësohen nëpërmjet debatit, kritikës dhe dialogut brenda parlamentit. Po pikërisht këto ankohen dhe ngrenë si shqetësim demokratë zonja Kuko që nuk mund të gjende dialogu me këtë parti pasi është prishur dhe balanca e pushteteve. Dhe një përgjigje sot e ka dhënë dhe zoti Bardhi që nuk ka dialog me partinë në pushtet. Shiko, për pjesën e prishjes e balancës apo për pjesën e mungesës e dialogut, ne kemi parë që shumë gjëra të mira në këtë vend, siç është vota e diasporës, janë çuar përpara pikërisht duke patur një dialog dhe duke patur një komunikim me partitë opozitare, Partia Socialiste dhe gjithë partitë tjera që kanë qenë pranishme aty. Për sa kohë është bërtitur jashtë mureve të institucioneve dhe çdo gjë është nxjerrë jashtë institucionit, ajo nuk ka funksionuar. A nëse ne duam të përdorim si alibi pjesën e forcës kartonave që përdoret në ndonjë si shprehje dhe duke prishur çdo mbledhje pa filluar kjo mbledhje, është si të parashikosh një çështje pa e njohur atë në thellësi. Kështu që besoj që të gjitha palët do duhet të reflektojnë në këtë kuptim, por kam frikë se ka disa palë të cilat nuk duan të futen në rrugën e dialogut apo në tryezën e diskutimeve apo konsultimeve, sepse dhuna dhe skena dhe protestat janë një mjet shumë efektiv për të krijuar një lloj faktorizimi të tyre në popullat. Është e qartë që ka një aksion, megjithatë thashë edhe një herë, edhe ri përsëri duke parë dhe historinë së shkuarës, qytetarët janë të lodhur tashmë me këto skena, janë të lodhur me bërtitjet, ka nevojë të kuptojnë, ka nevojë të komunikohet, ka nevojë që dikush të flasë për ta, kështu që besoj që edhe kjo me i fjalë këto skena që ne pamë do marrin përgjigjen e durë nga qytetarët e Shqipërisë. Edhe një çështje e fundit, është kundërshtuar hapur një refuzim në blok, jo vetëm nga Drejtësia Shqiptare, por edhe nga ndërkombëtarët, Komisioni i Fatmir Xhafajt, Komisioni Antikorrupsion Xhafaj, si kurse është cilësuar. Është kjo një tregues, një shenjë se refuzimi ka të bëjë pikërisht me qëllimin e ngritjes së këtij komisioni? Nuk mund të jap në një koment të posaçëm duke qenë se unë nuk jam pjesë e parlamentit dhe popullit të Shqipërisë. Megjithatë politikisht mund të them që institucionet janë të drejtën e tyre për të vendosur nëse do duan të marrin pjesë në një komision parlamentar ose jo, kanë të drejtën e tyre për të shqyrtuar nëse do duan të përfshihen proceset të caktuara apo jo. Patjetër që komisioni është një komision i miratuar me votat e popullit të Shqipërisë. Të gjitha ftesat që vinë si ftesa për konsultimin dhe për diskutimin e çështjeve të cilat duhet të trajtohen nga komision, kështu që unë mendoj që nuk duhet konsiderohet në një konspiracion i madh kundër këtij korrupsioni, por komisioni por duhet të konsiderohet si një balancë pushtetesh, ku secili nga institucionet luan rolin e vet dhe ndoshta institucionet të cilat nuk kanë pranuar të jenë pjesë e këtij komisioni kanë dashur të ruajnë një balancë. Kështu që ky komision është duke trajtuar pikërisht pjesën e balancës të pushteteve,
Unë nuk mendoj se ka thashë edhe njëherë vend për konspiracion, është shumë e rëndësishme të shohim më pas produktin që Komisioni Xhafaj do të sjellë në atë që quhet check and balance në politikë dhe në drejtësi. Ju falenderoj shumë zonja Kuko për kohën që na kushtuat për këtë intervistë në 2 CNN. Faleminderit ju. Letërsia, politika, gjeopolitika dhe Shqipëria në kontekste të reja globale ishin dritjet që u diskutuar me shkrimtarin Ben Blushi në takimin e radhës që ofronte Tori Librit. Në piramidën e Tiranës, një vend që dikur konceptua si muzeu që do t'i dedikojë diktatorit, është diskutuar edhe komploti Ben Blushit. Me siguri vite më parë kjo ngjarje asgjë mund të mendohej. Një diskutim mbi Europën, gjeopolitikën dhe letërsin pa kufi, por mes komploteve të një bote perëndimore, që lëngon edhe në konflikte ushtarake. Po në sytë e një shkrimtari që ka qenë pjesë e politikës, a është Europa sot shpëtim për ne? Viti ku Evropa në ka përë shumë të dëmë, ka qenë viti 1913. Në bëtë në hafën e Shqipërisë, gjusë në lanë jashtë, gjusë në lanë të gjukemi. Në përqamë, të në përqamë, si pjesë e i përëndërë që humbi. Në qofë se ne zëshim turqizuar në masë që turqizuar, unë them, po kjo është amëndi, do Shqipëria do ishte një vend më i madh, edhe pak më i kulturuar, edhe pak jo aq i pranverë. Dhe integrimi jonë në Evropë do ishte ndoshta pak më i lehtë. Evropa ka dashur të ndihmojë, po kur s'keni dashur ne vetë, çfarë bëjmë? Po mes politikës dhe letërsisë, sa jeton individi Ben Blushi në një komplot me veten? Si funksionon kjo ky pakt me veten? Që mos flasë politikë. Edhe jam shumë i qesë sepse mjaft fandova kam pasur këtë punë. Pra ka vëzhgjedhje një njëri biografi të keqe. Edhe shi këtë duke dhe këtu sa kështë këtë drejtuar këta të piramides, se s'ka asë banë, ka se që, po të ishe qënë politikë, po shumë të ishe full, plotë. Se ishin vjetë për para. Në komplotin e Ben Blushit, emigrimis, brazja e vendit, ardhja e sirianve, një fiksion që për disa është në hapat e parë të një skenari që po përjeton vëndi, autori vetë nuk e ka frikën e shbërjes. Si po mund e fokër, ne gjithmonë kemi jetuar me paranojnë e shurjes. Edhe fakti që ndodh, do të thotë që kemi një stik bjetësi të fortë. Para nuk u shuam kur nuk flisim ose nuk shuam në Shqip, fakt, kur nuk shuam në Shqip. Nuk u shuam kur na pushtuan, ne mund ta zbrazim, pra mund ta lëshojmë. Për dikë Suedi, për dikë Amerikë, për dikë. Kjo mund të ndodhë, po them, jo deri masë kritike sa ne ç'bëjmë. Kështu që edhe pas 100, 200, 300 vitesh, 500 vitesh, unë them këto ketë Shqipëri, pavarësisht sa të shqiptarë do ketë. Se dhe këta afganët që ka mund libër, ose sirianë që mund të vinë, ose palestinesë që mund të vinë, se palestinesë dhe ata janë gati për të shduka, si po. Ose e këtë një këtë tjera mund këtë luftë në për planetë, dhe vinë Shqipëri, prapë e ata do bërë shqiptarë. Konfliktet në Ukrajinë e Palestinë nuk mbetën të paprekura në këtë bisedë të autorit me lexuesin, një bisedë që zgjati për të parashikimeve. Shqiptarë. 30 autor, përkthyes dhe studiues janë bërë bashkë sot në edicionin e 10 të festivalit letrar për të ri Tirana Gate. Këtë vit 11 shkrimtar vijnë nga bota letrare europiane për të diskutuar mbi njeriu në sotëm që bën letërsinë. Clemens Meyer, Florian Gantner, Dejan Atanakovic, shkrimtarët më të njohur aktualisht në Europë kanë mbërritur në Tiranë. Janë 11 autor të huaj e më shumë se 20 shqiptar që do të reflektojnë mbi njeriu në sotëm. Atë që bën politikën dhe letërsinë e ditëve të sotme, të gjithë së bashku në Tirana Gate. Si vjet 90 vjetor ne menduam se nuk mund të diskutoni për gjë tjetër përveç se për njerion, për ne vet. Ne jemi, si thua, subjekti dhe objekti i këtij festivali në të gjitha panelet e tij. Janë të organizuara 8 panele, të mirë organizuara nga Milena Selimi, që është drejtore artistike e këtij festivali. Janë panele që drejtohen nga njerëz të njohur të medias dhe të kulturës, që e njohin mirë botën e letrave dhe njerëzit e saj, dhe janë panele në të cilat ndërthuren gjatë gjithë kohës shkrimtar të huaj me shkrimtar shqiptar, shkrimtar kryesisht që vijnë nga vendet qendrore të Europës dhe nga vendet të ndryshme të Ballkanit. Duke pasur këtu kështu një polifoni të gjuhëve të ndryshme që fliten në këtë festival. Njeriu në sotëm, pavarësisht se kemi epiqendruar tek kësaj teme, kemi patur edhe në edicionin e parë, le ta quajmë ndërkombëtar. Por mua gjithmonë më habit krimtaria e autorëve, të cilët
edhe pse kanë te kaluar dhe kanë kaluar periudhën e komunizmit, socializmit, flas këtu për Majerin dhe Gantner, akoma vazhdojnë dhe meren me këtë temë të kaluar. Atëherë në një farë forme mendoj që muri Berlinit në mënyrë simbolike nuk na ka rënë akoma. Dhe ka ndodhur vetëm ajo rënja dhe temi fizike e murit. Prandaj si që thatë dhe ju, njeriu vazhdon të jetë i vetmuar, njeriu ka të gjitha historitë e veta, të cilat po jetojmë në një kohë të pasigurt. Koha është totalisht e pasigurt, edhe ndoshta në një moment të tillë të një kohe të pasigurt, e vetëm ajo gjë e sigurt mbetet letërsia, imagjinata, krijuesi. Festivali ndërkombëtar i letërsisë Tirana Gate do të rrugtoj për 3 ditë me panele diskutimi e leximi skenike në sallën e koncerteve të liceut artistik, nga mëngjesi deri në mbrëmje. Një grup të apasionuarish pas mjeteve retro kanë zgjedhur Shkodrën për një ndalesë në turin e tyre disa ditor nga Alpet Austrisë drejt Athinës. Ata shprehen të kënaqur me Shqipërinë dhe për faktin që policia rrugore nuk e ka ndaluar fare. 25 automjete retro nga vendet të ndryshme të Europës mbërritën për herë të parë në Shqipëri. Në këtë tur të tyre në 11 shtete që nisi nga Alpet me bord të Austrisë, makinat e vjetra zgjodhën Shkodrën si ndalesën e parë në vendin tonë. Yeah, first time. Never have been out of the... Po, hera e parë në Shqipëri, erdhëm nga Austria, ndërkohë që më përpara kam qenë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqipëria është një vend i bukur, nuk kishim asnjë problem derisa erdhëm këtu. Ishte një tur shumë i bukur dhe përjetuam mjaft mirë. Unisëm nga Austria, nga një vend shumë i bukur turistik. Ishim në Sloveni, Kroaci, Malin e Zi dhe tani në Shqipëri. Kaluam një kohë të mirë. Shijuam një rrugëtim të kënaqshëm me male të bukura, rrugë të bukura dhe vërtet e shijuam. Yeah, we're having a good time. First trip to Albania. So and është xhiro e parë që bëjmë drejt Shqipërisë dhe gjetëm këtu njerëz shumë miqësor, një surprizë pozitive për ne. Rrugë të bukura, policia nuk na ndali asnjëherë dhe tham çfarë po ndodh. Kështu që është mirë këtu. Kemi një orë që kemi ardhur dhe duhet të pim pak alkool dhe më pas do të jetë më bukur. Drejtuesit e këtyre mjeteve të paçmueshme dhe organizatorët e turit janë përshëndetur edhe nga kryetari i bashkisë së Shkodrës, sipas të cilit ndalesa të tilla shtojnë interesin edhe të turistëve të tjerë për Shkodrën. Turi 14 ditor i 25 mjeteve retro do të përfundojë në Athinë. Pas pak në ditar, Irani u ka dhënë një ultimatum vendeve të Gjirit Persik në linjën e mesme se në rast të një mbështetje për Izraelin nëse ky fundi sulmon, Teherani do të kundërpërgjigjet.
Një nismë religjore për shkencën dhe kërkimin shkencor pritet të miratohet nga parlamenti. Projekt ligji hartuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit ka nisur diskutimet në komisione. Sipas draftit, kreu i qeverisë do të jetë edhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Shkencës, ndërsa 7 ministrat e tij do të jenë anëtarë të Këshillit. Universitetet kanë vetëm 4 përfaqësues, ndërsa e cilësojnë shkeljet autonomisë nismën e religjore. Edhe shkencën në Shqipëri do ta drejtojë kryeministri. Kreu i qeverisë do tjetë kryetari i Këshillit Kombëtar të Shkencës dhe Kërkimit Shkencor, ndërsa 7 ministrat të ti, disa përfaqësues të agjensive në varësi të ministrive, kryetari Akademisë së Shkencave dhe vetëm 4 përfaqësues nga universitetet do tjenë antar të Këshillit. Ky organ i ri krijohet me ndryshimin e ligjit për shkencën dhe kërkimin shkencor, i cili ka nisur diskutimet në komisionet parlamentare. Përcakton një organizim të ri institucional të kërkimit shkencor dhe që nuk përjashton përfshin Akademinë e Shkencave, institucionet e arsimit lart, parqet teknologjike dhe shkencore, qendrat e transferimit të teknologjisë bujqësore, institucionet e tjera të krijuara me ligje të posaçme. Pra ne këtu nuk kemi dhe nuk cënojmë asnjë ligj, asnjë institucion të krijuar me një ligj të posaçëm. Por ama këtu ne incentivojmë, motivojmë që shkenca të mundet të zhvillohet, edhe pse në universitete nuk bëhet shkencë dhe as kërkimi mirëfill shkencor, ligji për këtë fushë të rëndësishme ndryshon për të disa të herë. Gjatë diskutimit të projekt ligjit në Komisionin e Edukimit, opozita zgjodhi të braktisë seancën për një nga ligjet më të rëndësishme në vend. Mungesa e demokratëve në komision lehtësoi pozitën e ministres së Arsimit dhe Sportit, që krahas saj dhe projekt ligjit ishin deputetët e mazhorancës. Sipas Ogerta Manastiliu dhe të vetëve, ligji i ri për shkencën është një nga kushtet e Bashkimit Evropian për proceset integruese të vendit. Se këtu, jo vetëm që nuk po cënohet, po këtu po rregullohet i gjithë ekosistemi në raport me ato që ne duam, me rritjen e cilësisë të kërkimit shkencor. Edhe përsa i takon autonomisë universitare që nuk cënohet, sepse edhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme, jo vetëm që nuk cënohet, por përkundrazi do të ketë më shumë mundësi për të bashkëpunuar dhe me institucionet e tjera që zhvillojnë shkencë apo që merren me shkencë në Republikën e Shqipërisë. Ndaj qëllimi i këtij ligji është pothuajse i qartë. Për të përcaktuar rregulla dhe procedurat organizimit dhe funksionimit të sistemit shkencor dhe të kërkimit të shkencave. Referuar projekt ligji dhe veçanërisht neni 10 për Këshillin Kombëtar të Shkencës, ai do të ketë detyrë rekomanduese dhe monitoruese për ecurinë e shkencës në vend, por ky ka qenë edhe neni më kontestuar nga përfaqësues të shkollave të larta. Përfshirjen e politikës në arsim, ata e kanë cilësuar shkelje të autonomisë dhe të ligjit të arsimit të lartë. Demokratët zgjodhën të mos ishin në Komisionin e Arsimit, ku ministri Ogerta Manastiliu paraqiti projekt ligjin e ri për kërkimin shkencor. Argumentet e tyre kundër i dhanë përmes një konference për media të Ina Zhupës, ajo tha se me këtë ligj Edi Rama do të drejtoj shkencën në Shqipëri dhe se centralizohet kërkimin shkencor dhe politizohet shkenca. Ky ligj parashikon drejtimin nga një këshill shkencor që drejtohet nga kryeministri, pra Edi Rama do të drejtojë shkencën në Shqipëri dhe flet për një ministri që do të dedikohet për shkencën. Ky këshill përbëhet nga 19 anëtarë. Të 19 anëtarët janë 16 anëtarë të qeverisë, ku janë 7 ministra dhe drejtor agjensisë, dhe vetëm 3 antarë që vinë nga konferenca e rektorëve nga universitetet. Financimi dhe selektimi politik i financimit, pra financimi i shkencës do të varet nga kryeministri. Nëpërmjet konceptit të centralizimit dhe vlerësimit politik, kjo do të çojë në mbështetjen vetëm të një grupi të kufizuar, të seleksionuar të komunitetit akademik për kërkim shkencor, dhe do të zhduki parimin që dia në universitete duhet të mbështesi krimtarin e çdo pedagogu. Është shkelja e kushtetutës së Republikës Shqipërisë, por edhe krijimi i një ligji që bie ndesh me dy ligje tjera në fuqi. Pra bëhen 3 ligje që rregullojnë të njëjtën gjë dhe që nuk thonë të njëjtat gjëra dhe që bien në kundërshtim me njëri tjetrin. Ky projekt i shkatron institucionet e arsimit lartë, sidomos universitetet. Ja lët sot përbëjnë 90% sistemit shkencës, 90% burimeve njerëzore dhe ky ligj i anashkalon peshën e tyre dhe rëndësin e tyre për kërkimin shkencor, që injoron komunitetin shkencor shqiptar në diasporë.
Presidenti turk Erdogan të njëjtën pasdite do të inaugurojë xhamin e Namazgjas në Tiranë, ceremoninë në të cilën do të mungojë kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë. Erdogan do të ketë takime me presidentin Begaj dhe kryeministrin Rama, me të cilën do të ketë edhe një deklaratë për mediat. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan rikthehet në Tiranë për një vizitë zyrtare disa orëshe. Si pala shqiptare dhe ajo turke kanë qenë hermetike për sa i përket agjendës së Erdogan, por A2CNN ka mësuar se avioni presidencial turk do të ulet në aeroportin ndërkombëtar të Nën Terezës në orën 11 të sejtës. Takimin e parë do ta zhvilloj me kreun e shtetit shqiptar Bajram Begaj për të zhvendosur më pas në zyrën e kryeministrit Edi Rama. Përveç se takimeve me delegacionet përkase, Turqia dhe Shqipëria do të nënshkruajnë edhe tre marrëveshje si pjesë e komitetit ndërministror mes dy vendeve. Dalja para mediave Erdogan Rama në selinë e qeverisë është parashikuar të mbahet rreth orës 13. Kjo vizitë përkon pas publikimit të idesë së kryeministrit shqiptar për krijimin e shtetit Bektashi, por mes dy vendeve mbetet gjithmonë krye temë diskutimeve. Ishte Erdogan, gulenistët në Shqipëri. Momenti kulmor i rikthimit të Erdogan në Shqipëri pas gati 3 vitesh ka të bëjë me inaugurimin e xhamisë së Namazgjas, një kult fetar i ndërtuar me ndihmën e qeverisë turke, që prej vitesh kishte mbetur peng i marrëdhënies mes drejtuesit të komunitetit musliman të Shqipërisë dhe presidentit turk. Për këtë arsye në ceremoninë e pasdites së sejtës, e cila është parashikuar të mbahet në orën 17, nuk do të jetë i pranishëm drejtuesi i KMSH-s Bujar Spahiu. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të përfaqësohet nga Myftiu i Tiranës Gazmen Teqa, i cili do të jetë gjithashtu dhe kreu i bordit të financimit të përbashkët, mes KMSH-s dhe palës tjetër, që do të administrojë xhamin e Namazgjas. E paqartur situata se kush do të jetë imami që do të drejtojë xhamin e Namazgjas, teksa pak ditë më parë në rrjetet sociale u fol për një komandim nga Turqia, por që më pas u fshi. Komuniteti musliman e pranon që kjo xhamin do të jetë një kompleks multifunksional, e cila do të menaxhohet nga të dyja palët, Shqipëria dhe Turqia. Përveç politikanëve, në ceremoninë e inaugurimit të xhamisë së Namazgjas janë ftuar edhe besimtarët musliman. Vizita e presidentit Erdogan do të sjellë edhe bllokimin e disa akseve rrugore. Policia njoftoi se do të ketë bllokime të disa segmenteve rrugore, si dhe bllokime të pjesshme të disa segmenteve të tjera në varësi të takimeve dhe aktiviteteve që do të zhvillojnë gjatë vizitës në Tiranë. Drejtuesit automjeteve të shfrytëzojnë autostradën e re Kashar Rinas për të qarkulluar në drejtim të aeroportit të Rinasit, pasi aksi vjetër Kashar Rinas nga ora 10 deri në orën 11:30, si dhe nga ora 17 deri në orën 18 datës 10/10/2024 do të jetë i bllokuar. Rrugët e tjera që do të bllokohen janë nga Rinasi, qafa e Kasharit mbi kalimin tek Casa Italia, nën kalimin tek Sheshi Shqiponja, Unaz pranë Astir tek rreth rrotullimit Saukut, rruga e Elbasanit, bulevardi Dëshmorët e Kombit nga ura e Ish Hotel Dajti tek Sheshi Nën Tereza, rruga Ismail Qemali, rruga Papa Gjonpali 2, rruga Ibrahim Rugova, rruga Ukraina e Lirë, bulevardi Jean d'Arc dhe rruga George Bush. Informaliteti, mungesa investimeve, por edhe mbështetja nga qeveria po përballë bizneset e vogla dhe të mesme me shumë vështirësi. Një studim mbi sfida dhe mundësit e sektorit, ekspertët tregu nxirin në pas se bizneseve shqiptare ju mungon qëndrueshmëria fiskale, faktor që po çon në mbylljen e shumë aktiviteteve. Mungesa e investimeve, ndihmës financiare, adresimi problematikave, por dhe konkurenca e pandershme. Janë këto disa nga arsyet që një numër i lartë ndërmarrjesh të vogla dhe të mesme të përballen në vështirësi deri në mbylljet të biznesit në vitet e fundit. Të paraqitura në studimin e kryer për sfidat dhe mundësitë për qëndrueshmëri të sektorit, ekspertët e tregu tregojnë se janë këta shkaktarët që po rrezikojnë mbijetesën e të bërit biznes në vend. Tek aksesibiliteti apo tek mundësitë që kanë këto për të financuar nga bankat e nivelit të dytë apo për sa i përket fondeve që vendosen dispozicion nga qeveria apo nga le të themi nga institucione ndërkombëtare, le të themi aksesi është shumë i ulët. Nuk ka një bashkëpunim ndërmjet qeverisë dhe bankave për të mbështetur këto biznese. Sfida parë kryesore është qëndrueshmëria. Ajo çfarë është kërkuar në radhën e parë për të biznes planin dhe më fjet që një biznes ka, qëndrueshmëria është në qëndrueshmërinë fiskale. Qëndrueshmëria është në incentivat dhe mbështetjen që jep edhe institucionet përgjegjëse, duke filluar nga qeveria. Dhe duke qenë se këto janë në mungesë ose të themi në gjithë këto 30 vite aktivitet
tashmë të sektorit tonë manufakturë të veshjeve të këpucës pothuajse mendoi edhe për aktivitet sektor të tjerë, ka qenë pothuajse inekzistente. Teksa këto biznese kryejnë dhe shitjet më të shumta të të gjitha llojeve të ndërmarrjeve në vend, tërheqja e investimeve por dhe asistenca financiare nga sektori bankar ngelen një problem, duke bërë që të sfidohen deri në largimin e punëtorëve, por dhe mbylljen e aktivitetit. Fondet që janë, le të themi, fondet që vijnë nga organizatat e huaja, janë fonde anemike apo në vlera shumë të ulta. Kë shkojnë ndonjëherë tek te bizneset, le të themi, tek nga 50 deri në 250 punësuara. Prisht, që është java part, mund ta quajmë tetorit, kemi mbi 250 punonjës tashmë të larguar dhe tre biznese, aktivitete vetëm në qarkun e Durrësit të mbyllura. Pra, po flasim për një patjetër që biznesin vetvete në momentin të krizës, siç është kjo dhe të themi humbjes së konkurrueshmërisë, fillon të reduktoj kostet e saj. Një rreth 5842 ndërmarrje të vogla dhe 1306 të mesme, me numër punonjësish nga 10 deri në 249 në të gjithë Shqipërinë. Numri më i madh i ndërmarrjeve shënohet në qarkun e Tiranës, ndërsa numri më i vogël në qarkun e Kuksit. Turizmi 2024 nxori në pasë bizneset shqiptare përdorën më pak teknologjinë për të shërbyer klientëve shqiptar dhe të huaj. Nga panairi i teknologjisë dhe inovacionit, ekspertët tregojnë se ndonse me një interes në rritje, bizneset shqiptare, kryesisht ato të shërbimeve, preferojnë metodën tradicionale të të zhvilluarit të aktivitetit të tyre. Më shumë lapse letër se teknologji. Turizmi 8.5 milion turistëve në pjesën e parë të vitit nxori në pasë bizneset shqiptare, sipas ekspertëve vijojnë të përdorin metodën tradicionale në aktivitetin e tyre, duke mos shfrytëzuar lehtësitë që ofron koha digjitale. Nga panairi i inovacionit dhe teknologjisë ata tregojnë se ndonse bizneset po përpiqen të përqafojnë risitë, ende ndodhen larg në këtë drejtim. Në fakt keqësisht, për sa i përket sidomos pjesës së hotelerisë, pra kemi vënë re që këto 2-3 vitet e fundit ne kemi pasur një hapje goxha të madhe në tregun hotelerisë në për rajon dhe në Europë. Kemi vënë re, të paktën ne si ekspertë teknologjie, kemi vënë re që kemi ngadalësime në ofrimin e shërbimeve pikërisht për faktin se bizneset të tilla nuk janë mësuar ose më saktë nuk kanë ecur me hapin e kohës, me teknologjinë, gjë që pastaj ata i privon nga ofrimi i shërbimit cilësor. Mbështetja financiare qëndron si arsye kryesore nga bizneset për përdorimin e pakët të teknologjisë, por sipas ekspertëve, shkak mbetet dhe mënyra tradicionale e të bërit biznes. Ka shumë biznesmen të cilët duke qenë ndoshta edhe më të mëdhenj moshë ose që kanë filluar biznesin më herët, nuk marrin konsulencë në këtë fushë dhe duke mos marrë konsulencë në këtë fushë vazhdojnë të kemi akoma shprehje të tipit jo nuk kanë më nevojë ta bëj këtë gjë, jo ne mjaftojmë që të vazhdojmë me regjistra, me shkrim, me lapse, me gjërat e tjera si më parë. Punonjësit e akomodimit dhe shërbimit të ushqimit sipas Instat-e kanë përqasje në teknologji, kryesisht të përdorimit të internetit në nivelin e 35%. Po për te internetit, bizneset në Shqipëri ngelen mbrapa edhe në fushën e sigurisë së informacionit. Nuk është aty ku duhet të jetë. Pse mendoj unë që është nuk e limituar? Sepse ne akoma nuk kemi të qartë bazat e sigurisë së informacionit. Janë shumë të rëndësishme të jenë pjesë e integruar në zgjidhjet dhe në zgjidhjet digitale që këto kompani përqafojnë. Pavarësisht përdorimit të internetit pasi së një faqe në rrjetet sociale apo dhe shitjeve online, përsëri bizneset nuk kanë kulturën e rekrutimit të një punonjësi të informacionit të teknologjisë. Vetëm 30% e bizneseve kanë një IT në stafin e tyre. Gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën e ish-ministrit Fatmir Mediu për njëri ekspertim të pjesëshëm ekonomiko-financiar në çështjen Gërdeci. Ish-ministri tha se akt ekspertimi në dosje ishte nul me përfundime të gabuara dhe të nxituara për akuza politike ndaj tij. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për kryerjen e njëri ekspertimi të pjesëshëm për të vlerësuar nëse ka sjell dëm financiar për shtetin demontimi i municioneve në Gërdec. Riekspertimi u kërkua pas pretendimeve të ish-ministrit të pandehur për shpërdorim të detyrës, se akt ekspertimi ekonomiko-financiar i paraqitur nga SPAK, i kryer për hetimin e parë të dosjes Gërdeci, ka probleme me formën dhe me përmbajtjen. Sipas ish-ministrit, përpiluesit e tij nuk gëzonin cilësinë e ekspertit dhe se nuk kanë pasur në dispozicion dokumentacionin e nevojshëm për të kryer një akt ekspertim. Dhe këta ekspert famshëm e nxjerrin fitim atë që është humbje, vetëm për të kënaqur iden e prokurorisë që këtu ka dëm ekonomik, sepse prokuroria di shumë mirë që pa dëm ekonomik nuk ka akuzë për shpërdorim detyre. Pra është një akt nul, i ndërtuar në mënyrë qëllimshme
me përgjigje copy-paste që nuk reflekton as ligje, as vendime, as marrëdhënie të Ministrisë së Mbrojtjes në procesin e demontimit. Është një akt ekspertimi i pavlerë, është si puna aty që hodhi një gur në lum dhe gjykata dhe ne duhet gjim tani se ku është guri që në lum se kshu intereson prokurorisë. Ish ministri Mediu nënvizoi se akti ekspertimi që nxjerr përfundime të supozuara për dëm ekonomik ishte bërë në mënyrë të qëllimshme për të ndërtuar akuza politike në ato kohë e që sipas tij vazhdojnë edhe sot. Kemi shpresuar që të kemi drejtësi të një vendi anëtar të NATO-s. Jo kohën kur prorisnim tratarin litar se kështu e kërkonte partia. Qose partia ka vendosur që Fatmir Mediu patjetër do të jetë viktima e radhës, na rroi partia. Gjatë seancës të sëmërkurës, avokatët e Mediut shpalosën kundërshti për çdo përgjigje të dhënë nga ekspertët lidhur me akt ekspertimin. Pas zaurimit të kësaj faze, palët do të debatojnë mbi akt ekspertimin teknik ushtarak të paraqitur nga SPAK si provë në gjykatë. Tre të dyshuarit për sulmin në Bajnsk vitin e kaluar nuk kanë pranuar fajsinë në seancën e shqyrtimit fillestar në gjykatën themelore të Prishtinës. Avokati i njërit prej të pandehurve tha se nuk kontestojnë pjesëmarrjen në grup, por kanë kundërshtime për përmbajtjen e akt akuzës. Dy të dyshuarit për sulmin terrorist të Bajnskës, Blagoje Spasojevic dhe Vladimir Tolic, nuk pranuan të deklarohen rreth akt akuzës ndaj tyre, ndërsa Dušan Maksimović deklaroi se nuk ka marrë pjesë në ngjarjen në rënd të vitit të kaluar. Megjithatë, për të tre gjykata konsideroi se nuk pranojnë fajsinë. Tre serbët që janë në paraburgim për më shumë se një vit akuzohen për kryerjen e veprave terroriste dhe veprave të rënda kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës. Të pandehurit Blagoje Spasojevic, Vladimir Tolic, Dušan Maksimović. Okrivljeni Blagoje Spasojevic, Vladimir Tolic, Dušan Maksimović. Duke vepruar sipas përgatitjes dhe planit të mirë organizuar para prakesh. Postupajući po unaprijed izvršenim pripremama i dobro organizovanom planu. Përveç përdorimit të dhunës me armatim të rënd, ku potrebom teškog naoružanja, kanë tentuar të shkëpusin pjesën veriore të teritorit të Republikës Kosovës, pokušali su da odcepe severni dio teritorije Republike Kosovo, respektivisht komunat e banuara me shumicë serbe, odnosno srpske veçinske opštine, dhe këtë pjesë të teritorit të abashkoj Republikës e Serbis. Të pandehurit tashmë kanë afat prej 30 ditësh të paraqesin kundërshtime ndaj provave në akt akuz, apo edhe kërkes eventuale për hedhje poshtë të gjithë akt akuzës. Ju e dëgjuat se dy të pandehurit e parë kanë shfrytëzuar të drejtën e tyre ligjore që të mos deklarohen për fajsin. Kjo e drejt garantohet nga kodi i procedurës penale dhe nuk do të komentoja, nuk do të theksoja veçanërisht arsyet pse ata zgjodhën këtë mënyrë të deklarimit sot. Nuk e kontestojmë se ai ka qenë pjesëtar i grupit të armatosur që ka qenë në Bajnska të ditë. Mirë po, tani për tani, nuk mund të pranojmë këtë përmbajtje të akt akuzës. Maksimović është deklaruar se nuk është fajtor për veprat që i ngarkohen me këtë akt akuzë. Ai pretendon se nuk ka asnjë përfshirje të tij në këto vepra penale, kështu që me përputhje me këtë, ne do të paraqesim kërkesë për hedhjen e akt akuzës. Avokati i familjes së policit të vrar Afrim Bunjaku deklaroi para mediave se pret dënime maksimale ndaj të gjithë të pandehurve, madje paralajmëroi edhe përfshirje në akt akuzë edhe të personave të tjerë. Natyrisht se unë si përfaqësues i familjes së oficerit Afrim Bunjaku pres se do të dënohen gjithë për shkak se ka prova të pakundërshtueshme. Pra, to edhe është çdo gjë e qartë që në fillim. Tash po kam informacione që janë edhe shumë persona tjerë të përfshirë, a do të ngritet edhe një akt akuzë e re, apo do të zgjerohet kjo, kjo mbetet tash strategjinë e prokurorit. Gjykata themelore e Prishtinës tashmë ka evituar pengesat procedurale në rastin e Bajnskës, duke ndarë procedurën për tre pandehurit që gjenden në paraburgim, ndërsa është në pritje nëse mund të vijojë me gjykimin në mungesë për grupin prej 42 të tjerësh që dyshohet se janë në Serbi. Florida mban frymën pezull në pritjet të uraganit Milton, që parashikohet të jetë më shkatruesi në histori. Stuhia e kategorisë 5 pritet të sjellë vërshime të mëdha dhe era mbi 260 km/h. Miliona vet janë urdhëruar të evakuohen, teksa presidenti Biden thotë se është çështje për jeta vdekje. Edhe pa kur u kanë mbetur banorëve të Floridas për t'u evakuar apo për t'u blinduar. Në prag të mbërritjes së uraganit të kategorisë 5 Milton,
i cili paralajmërohet jetë më shkatruesi që godet ndonjëherë bregdetin e Floridas. Me miliona njerëz që janë në urdhër evakuimi në 28 konte në zonat bregdetare, fluksi atyre që po largohen drejt zonave më të larta bllokoi autostradat, ndërsa pikat e karburantit u zbrazën nga rezervat në rajonin që ende nuk ka marrë veten nga ndikimi shkatërues i uraganit Helena dy javë më parë. Stuia parashikohet të godas zonën e metropolit në Tampa Bay, shtëpi më shumë se 3 milion banorve, edhe pse sinoptikanët thonë se trajektoria mund të ndryshojë para se uragani të shkel tokën mbrëmjen e së mërkurës ose mëngjesin e sejntes. Stuia pritet të sjellë vërshime uji deri në 3 metra dhe era të forta deri në 260 km/h. Meteorologët paralajmërojnë gjithashtu për mundësinë e krijimit të një serie tornadosh. Presidenti amerikan Joe Biden ka paralajmëruar qytetarët në zonat e rrezikuara të largohen, pasi është çështje jete a vdekje. Rusia është një hap larg sulmit ndaj Suedis, alarmin e ka ngritur ministri i mbrojtjes së vendit nordik. Si shkak, është ambicia ruse për kontrollin e plotë të detit Baltik. Rusia, sipas zyrtarit të lartë suedez, po zbaton një program të avancuar armatimi. Rusia mund të sulmojë Suedin për kontrollin e detit Baltik, alarmin e ka ngritur ministri i mbrojtjes së Stockholmit, Paul Johnson, edhe pse forcat e Kremlinit janë të fokusuara në Ukrainë. Moska ka treguar se është e gatshme që të marrë rreziqe serioze ushtarake dhe politike, shtoi ai pasi flota detare ruse janë ende të ankoruara në Shën Petersburg dhe Kaliningrad. Rusia përbën një kërcënim për Suedin, ashtu si dhe për pjesën tjetër të NATO-s. Ne nuk mund të përjashtojmë një sulm rus në vendin tonë. Për shkak të kërcënimit rus, Suedia po zbaton të një program ambicioz zgjerimit të marinës së saj të famshme. Suedia aplikoi për të bashkuar me NATO-n menjëherë pas pushtimit të plotë të Ukrainës nga Moska në fillimin e vitit 2022 dhe u bë antar i 32 i Aleancës Ushtarake Transatlantike në mars. Rusia ka kërcënuar vazhdimisht NATO-n dhe aleatat e saj gjatë viteve të fundit. Kryet diplomati i Moskës, Sergei Lavrov, tha muajin e kaluar se Kremlini është plotësisht i gatshëm për luftë me anëtarët e arkitekturës të aleancës, një prej cilave është edhe Suedia. Kremlini gjithashtu rendit vendet baltike dhe nordike në maj, duke propozuar rishikimin e njëanshëm të kufirit të tij në detin baltik, përpara se të fshinte projekt dekretin pa shpjegim. Pasi filloi pushtimi rus i Ukrainës, rëndësia ushtarake dhe tregtare e detit baltik për Kremlinin u rrit edhe më shumë. Prandaj ne duhet të marrim parasysh qëllimet agresive të Rusisë në planet tona ushtarake. Paralajmërimi i zyrtarit ushtarak suedez vjen pas deklaratës së Michael Clison, komandantit suprem të forcave të armatosura suedeze, i cili muajin e kaluar e quajti Rusinë strategjikisht të çrregullt dhe tha se tani kohët janë më të rrezikshme se sa dikur lufta e ftohtë. Volodymyr Zelensky do të jetë detyruar të ulet në bisedime me Vladimir Putin. Burimet diplomatike pranë në Bloomberg theksojnë se Ukraina ndodhet në vështirësi dhe si rjedhoi presioni aleatëve e ka vënë Zelensky me shpatulla pas murit. Ndërkohë Rusia pretendon se ka rimarrë territoret e pushtuara në rajonin e Kurskut. Për Moskën rreziku i luftës bërthamore është rritur seriozisht për shkak të politikave shkatruese të perëndimit. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky po jep sinjale se është gati të ulet në tryezën e bisedimeve me Vladimir Putin. Lajmi është bërë ditur nga Bloomberg, e cila citon burime nga diplomatët e NATO-s. Aleatët e Ukrainës besojnë se Volodymyr Zelensky është duke u përgatitur për të adoptuar një qasje më fleksibël, ndërsa ata shikojnë mënyra për të ndihmuar në përfundimin e luftës së Rusisë, theksoni sa zyrtar pranë NATO-s, citon Bloomberg. Me Ukrainën tashmë të goditur nga lufta që po i afrohet dëmit të tretë dhe mbështetja perëndimore e cila tregon shenja dobësimi, zyrtarët e Ukrainës kanë sinjalizuar se janë të përgatitur të pranojnë se duhet të hyjnë në bisedime. Nga ana e tyre, zyrtarët amerikanë kanë kërkuar Kievit të formulojë një udhëfyes të asaj që i nevojitet gjatë viteve të ardhshëm, duke përfshirë pajisje ushtarake, ndihmën për zhvillimin industrial dhe mbështetjen financiare. Zelensky tha se do të zbulojë detajet e plotë të planit pasi të kenë përfunduar konsultimet me aleatët, por një problem thelbësor mbetet ambicia për ndërsim NATO. Kjo do të përbënte vijnë kuqe për Rusinë. Na zapadi zabuvajt që një nga основних причин начала конфлікту. Perëndimi harron se një nga arsyet kryesore të shpërtimit të konfliktit ishte pikërisht dëshira e tij obsesive për të tërhequr Ukrainën në aleancë, për ta kthyer atë në një trampolin për përballjen me Rusinë. Në këtë rreth ka edhe një shkelje masive të të drejtave të popullatës rusisht folëse të Ukrainës. Kultivimi i nacionalizmit agresiv, i cili po kthehet, është kthyer në neonazizëm. Rozprostranjenie etih korenih. Ndërkohë, Ministria Ruse e Mbrojtjes tha se kishte rimarrë dy fshata në rajonin e Kurskut, e cila u pushtuan nga Ukraina një ofensivë të befasishme.
Ministria tha se trupat ruse vazhdojnë operacionet sulmuese, gjatë të cilave ata çliruan vendbanimet e Novaja Sorochina dhe Pokrovska. Novaja Sorochina ndodhet afër kufirit me Ukrainën, ndërsa Pokrovska është më thellë në territorin rus. Sipas Moskës, trupat zbrapsën sulmet e Ukrainës në dy fshatat pranë Pokrovska. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka bërë të ditur se fundi i luftës do të vijë brenda vitit 2025. Në një fjalim nga Kroacia, lideri i Ukrainës kërkoi më shumë ndihmë për forcimin e industrisë së mbrojtjes dhe kërkoi mbështetjen aliatëve. Situata në fushën e betejës krijon një mundësi për të bërë këtë zgjedhje. Një zgjedhje për veprim vetimtar për të dhënë fund luftës jo më vonë se viti 2025. Ne po llogarisim në udhëheqjen e presidentit Joe Biden, në mbështetjemi në hapat e fortë të mençur të Britanisë, Francës, Gjermanisë dhe Italisë për të sillë siguri dhe paqe në Evropë. Për ne ky është një plan fitore, për secilin nga vendet tuaja është një plan për stabilitet të besueshëm. Kur plani të zbatohet plotësisht, Rusia do të humbasë aftësinë për ta kërcënuar, për të kërcënuar Evropën. Për fat të keq, stabiliteti po bëhet një burim i rrallë. Kështu që çdo burim sigurie për njerëzit, çdo burim i paqes së vërtet në marrëdhënie ndërkombëtare është i çmuar. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ka marrë kritika të shumta nga Parlamenti Evropian dhe shefja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, shkak janë bërë qëndrimet e fundit të Orban për luftën Rusi-Ukrainë, ndërkohë nga ana e tij Orban shtoi se Komisioni Evropian është bërë një armë politike në vend që të jetë neutrale. Presidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen kritikoi kryeministrin hungarez Viktor Orban pasi foli në Parlamentin Evropian për përkrahje të Vladimir Putin, si dhe lejimin e influencave të huaja në Evropë nga Rusia dhe Kina. Në veçanti, Ursula von der Leyen ishte kundër idesë së Orban për dështimin e Ukrainës në luftën përballë Rusisë. Ka ende disa që fajsojnë për këtë luftë jo pushtuesin për të pushtuarin, jo epshin e Putinit për pushtet, por etjen e Ukrainës për liri. Dua të pyes ata, a do të fajsonin ndonjëherë hungarezët për pushtimin sovjetik të vitit 1956, apo çekët dhe slovakët për represionin sovjetik të vitit 1968, apo lituanezët për goditjen sovjetike të vitit 1991? Pas komenteve nga drejtuesit e grupeve politike të Parlamentit Evropian, Orbanit tashmë të tronditur i u dha mundësia të përgjigjej dhe tha se ishte i befasuar nga ajo që presidenti ashtoi. Orban theksoi se Komisioni Evropian është bërë një armë politike në vend që të jetë neutrale të fokusohet në mbrojtjen e traktateve të BE-s. Qëllimisht nuk i ngrita dallimet tona sepse si presidencë Këshillit po punojmë në emër të Evropës. Nuk është e drejtë të flasim për këto dallime mendimesh kur flasim për presidencën. Von der Leyen e përfundoi sulmin e saj ndaj Orban duke trajtuar migracionin, një temë nxehtë politike dhe një pikë gjatë bisedës së kryeministit hungarez, i cili argumentoi një ditë më parë. Një konferencë shtypi se vendi i tij ishte një nga të vetmit që luftonte për të mbajtur emigrant pa dokumenta jashtë Bashkimit Evropian. Por von der Leyen zbuti goditjet e saj duke mbyllur fjalimin me një thirrje drejtuar popullit hungarez. Ne jemi një familje, historia juaj është historia jon. Ardhmja juaj është ardhmja jon. 10 milionë hungarezë janë 10 milionë arsye të mia për të vazhduar të formojmë të ardhmen tonë së bashku, theksoi ajo. Irani u ka dhënë një ultimatum vendeve të ngjirit persik në lindjen e mesme se në rast të një mbështetje për Izraelin, nëse ky fundit sulmon, Teherani do të kundërpërgjigjet. Teherani u ka bërë të qartë vendeve të cilat kanë simpatin Amerikën që të mos lejojnë përdorimin e hapësirës së tyre nga ushtria amerikane. Teherani u ka bërë thirrje shteteve të gjirit se do të ishte e papranueshme nëse ata do të lejonin që hapësira e tyre ajrore të përdoret kundër Iranit, dhe çdo veprim i tillë do të sillte një përgjigje. Kështu tha një zyrtar i lartë iranian mes shqetësimeve rreth hakmarrjes së mundshme izraelite për sulmin raketor iranian të javës së kaluar, citon Reuters. Reagimet e zyrtarit iranian erdhën në momentin ndërsa ministri i jashtëm i Iranit Abbas Araghchi udhëtoi drejt Arabisë Saudite dhe shteteve të tjera të gjirit për bisedime. Irani e bëri të qartë se çdo veprim i një vendi të gjirit persik kundër Teheranit, qoftë përmes përdorimit të hapësirës ajrore apo bazave ushtarake, do të konsiderohet nga Teherani si një veprim ndërmarrë nga i gjithë grupi dhe Teherani do të përgjigjet në përputhje me rrethanat. Komentet pasuan gjithashtu diskutimet midis Iranit dhe kryeqyteteve arabe të Gjirit javën e kaluar në hapin e konferencës së Azis në Katar, kur shtetet e Gjirit kërkuan të sigurojnë Iranin për neutralitetin e tyre në çdo konflikt midis Teheranit dhe Izraelit. Mesazhi theksoi nevojën për unitet rajonal kundër Izraelit dhe rëndësinë e sigurimit të stabilitetit. Gjithashtu bëri qartë se çdo ndihmë për Izraelin, si lejimi përdorimit të hapësirës ajrore të një vendi rajonal, për veprime kundër Iranit është e papranueshme. Ndërkohë, sipas Reuters, një diplomat perëndimor në Gjirin Persik tha se gjatë takimit të shteteve të Gjirit me Iranin në Doha, Teherani kishte bërë thirrje për unitet rajonal përballë një sulmi izraelit dhe se konsideronte neutralitetin e shteteve të Gjirit një minimum.
Diplomati tha se Irani e kishte bërë të qartë se Teherani do të vëzhgonte nga afër se si çdo vend i gjirit të reagojë në rastin e një sulmi izraelit dhe gjithashtu se si u përdorën bazat amerikane të vendosura në vendet e tyre. Katari, Kuwaiti, Bahreini, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Arabia Saudite janë vendet të cilat kanë objekte ose trupa ushtarake amerikane. Do të fokusohemi tek zhvillimet më të fundit në lindjen e mesme. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë për të zhvilluar një bisedë doktor Dritan Demiraj, ish ministri i brendshëm. Zoti Demiraj, përshëndetje, mirë se vini në dy CNN, kënaqësi gjithmonë. Disa ditë më parë, konkretisht në mbrëmje të së shtunës, në orën 22:45 minuta, Qendra Sismografike e Universitetit të Teheranit njoftoi se një tërmet me magnitud 4.4 kishte tronditur qytetin Aradan të Iranit. Por disa orë më pas u publikua lajmi se regjimi i Teheranit ishte përpjekur të kryente testin e parë bërthamor nëntokësor. Dhe unë, zotit Demiraj, do doja të fokusoheshim pak këtu, te programi bërthamor i Iranit, për kuptuar se çfarë arsenali bërthamor ka Irani, në çfarë faze është ai, çfarë strukture ka, në cilat qytete është përqëndruar. Pas përfundimit të luftës, mbi bazën e mësimeve të nxjera, pra me Irakun, 1988, edhe në drejtimin e Ayatollah Khomeini-t, Irani mori vendim në mënyrë që të rriste deterencën e saj të fillonte një program bërthamor në bashkëpunim me duke shfrytzuar pra edhe shitjen në atë kohë që bonte të programeve të teknologjisë bërthamore babai bombës atomike të Pakistanit Abdul E Khan. Dhe ky bashkëpunim si pasojë blerjes ose sasive të mëdha financiare që i kushtoi edhe Korea Veriut edhe Irani, ndaj doktor Kanit dhe rjetit tit paliqëm, arritën të fillojnë të implementojnë një sistem shumë të mall aktiv të për zhvillimin e armëve nukleare. Dhe aktual dhe konkretisht në këtë veprimtari është e përfshirë një organizatë shumë e madhe e cila drejtohet nga Garda Revolucionare. Pra nuk ka akses Ministria e Mbrojtjes ose presidenti i vendit, që quhet SPND. Në drejtimin deri në vitin 2020 të doktor Mohsen Farirazedit, i cili u vra nga Mosadi në Teheran. Dhe në këtë këndvështrim, pas viteve 2003 dhe në vazhdimësi bashkëpunimi midis Koreas Veriut dhe Iranit është intensifikuar në mënyrë shumë të madhe dhe për t'ju përgjigjë pyetjes tuaj, ka një rrjet shumë të madh dhe mbi bazën e mësimeve të tjera, siç e thash pak më parë, të sulmeve të dy operacioneve të Izraelit, operacionit Babilon në 81-shin, ku Izraeli shkatron reaktorët bërthamor të Saddamit, dhe Outside the Box në 2007 në Siri, në Deir-ez-Zor, Irani vendosi që ta shpërndante në qindra sajte në pjesën malore. Dhe në këtë këndvështrim, ky test i zhvilluar para 4 ditve në Semnan, në një nga bazat kryesore, bërthamore, të Iranit konsiston në një shpërthim nëntokësor. Vetëvetiu mund të lindë pyetja ku nga ka prejardhjen ky test nëntokësor. Nga viti 2000 deri në vitin 2018, në të gjitha testet nëntokësore që ka zhvilluar, kryesisht në 11-ën, 13-ën dhe 17-ën që ka zhvilluar Korea Veriut, Mohsen Farirazet dhe një ekip shkencëtarësh iranian kanë marrë pjesë në të gjitha sajtet e Koreas Veriut në zhvillimin e testeve nukleare nëntokësore. Dhe dhënia e teknologjisë Nodong, e cila në gjuhën ose në gjuhën iraniane është raketa Shahab 3, e cila u përdor me sukses në sulmin e datës 1 tetor, është pjesë e këtij programi dhe këtu Iran, Korea Veriut i ka dhënë disa teknologji në shkëmbim të 3 miliard dollarëve që merr çdo vit nga Irani. Pra që nga fabrika nukleare,
që nga fabrika pasurimit të uraniumit në 2011 e një superkompjutri i cili realizon simulimin e neutroneve, dhe sfundmi që nga viti 2000 dhe deri në VMC, në disa raunde me radhë, drejtori i drejtorisë Gjenjos, Ministrisë Mbrojtjes Korez Veriut, i cili konsiderohet dhe një nga shkencëtarët më të avancuar për ndërtimin e këtyre faciliteteve nëntoksore, Myung Lu, ka drejtuar të gjithë ndërtimin e të gjithë sajteve bërthamore dhe të prodhimit të raketave balistike dhe të dronëve në Iran. Dhe ndalemi pak tek shpërthimi fundit nëntoksor. Sa i madh ishte ky shpërthim, zoti Demiraj? Pse u bë tani dhe cila do të jenë pasojat ndërkombëtare? Një nga problemet dhe shqetësimet kryesore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në mënyrë të veçantë të Izraelit, për shkak se cënon sigurinë e tyre kombëtare, ka qenë ndalimi i programit bërthamor. Dhe për këtë qëllim, Irani firmosi me presidentin Obama atë që njihet si JCPOA në 2015, marrëveshje nga e cila u largua në mënyrë të njëanshme presidenti Trump nën presionin dhe kërkesën e vazhdueshme të kryeministit Netanyahu. Në gjykimin tim, bazuar edhe në provat bërthamore në cilat ka asistuar pra të kësaj teknologjie të raketës Nodong, të armatosjes së kokës raketës Nodong, pra Shahab 3, besoj që shpërthimi nuk ka qenë më i madh se sa 5 deri në 10 kiloton. Pra, ky shpërthim konsiston në testimin e kokës nukleare, pas janë disa komponent të cilët nevojiten që në mënyrë që Irani të futet në po themi në klubin e 9 vendeve të tjera që posedojnë teknologji bërthamore. Dhe un personalisht në fakt prej disa kohësh, madje jo më larg se 7 muaj më parë kam bërë një emision në cilin një emision i cili dedikohet programit bërthamor të Iranit, në cilin sipas analizës time gjithmonë mendoja që Irani ishte në përfundim të kësaj të këtij objektivi kombëtar, sepse ky është një nga objektivat kombëtar të Iranit për të rritur deterencën. Konsekuencat që pyetët ju mendoj janë shumë të mëdha për arsye sepse edhe Arabia Saudite, edhe Emiratet e Bashkuara Arabe, por edhe Turqia që ndodhet pak më larg, kanë deklaruar në rast se Irani posedon teknologji nukleare, ato janë të gatshme për të, sepse kanë mundësi financiare dhe teknologjike, po edhe bashkëpunim me vende të cilat e posedojnë të teknologji, pra do të kthej lindja e mesme në një klub ku do të rriten në mënyrë veçantë lufta e ftoft për sa i përket pajisjeve ose raketave bërthamore, cila do ta rrezikonte ndjeshëm këtë rajon. Dy ditë më parë, konkretisht në 7 tetor, zoti Demiraj, u mbush plot një vit që nga sulmi i Hamasit brenda territorit izraelit. Dhe tashmë një vit më pas, si shihni u cilat janë strategjitë e ushtrisë izraelit, sa është dëmtuar Hamasi edhe po ashtu dhe Hezbollah? Strategjia dhe doktrina ushtarake e kryeministit Netanyahu, të paktën për sa i përket operacionit në Liban, kanë qenë tre. Objektivi parë strategjik ka qenë azgjësimi i leadershipit, i komandim kontrollit, ku mund të themi që deri në ditën e sotme ka vrar me shumë sukses 90 drejtues të lartë, duke filluar që nga sekretari i përgjithshëm, zëvendësi i tij, struktura e asaj që njihet si bordi ose bordi xhihadit, të gjithë komandantët e 6 brigadave në jug dhe në veri, azgjësimin e një pjesë të madhe të drejtuesve të forcave Radvan, të strukturës komandim kontrolli të raketave taktike dhe strategjike dhe të mbrojtjes sekundarore. Së dyti, objektivi dytë ka qenë ushtrimi i një dhune, pra i një sasie shumë të madhe të sulmeve ajrore, me qëllim që ta detyroj leadershipin që të kërkoj negociata me
qeverinë e Netanyahut nëpërmjet kryeministrit të Libanit dhe në mënyrë të veçantë përfaqësuesi nga ana politike, përfaqësuesi i Hezbollahut në qeverinë e Libanit është Naum Berri, kryetari i parlamentit, i cili gjithmonë katolikët në Liban kanë presidentin, sunit kanë kryeministin dhe kryetarin e parlamentit, në mënyrë që trujnë balancat. Dhe por gjithë cilën nuk ka dhënë asnjë efekt, sepse edhe kjo strategji e dytë, pavarësisht dhunës dhe shkatrimit mas të Beirutit dhe të pjesës jugore, nuk ka dhënë rezultat. Dhe së treti është suksesi, pra fillimi i operacioneve toksore në përmjet futjes të njësive në jug. Dhe duket qartazi që të gjitha, me preashtim të Izraelit që nuk deklaron asnjë nga këto lajme, por të gjitha lajmet ndërkombëtare tregojnë qartazi që të 7 ndërhyrje gjatë 8 ditëve të fundit në pjesën jugore, pra gjatë ofensivës toksore, Izraeli është përballë me humje të tmerrshme. Qoftë këto njerëzore, me plagosje, dhe mediat izraelite kanë marrë urdhër nga leadershipi, pra nga Netanyahu, në mënyrë absolute mos deklarojnë asnjë nga të vrarët. Pra këto janë tre strategjitë, të cilat asnjëra s'ka funksionuar. Ndërkaq në datën 1 tetor Irani kreu sulme, të cilat arritën deri në territorin izraelit, konkretisht në Nevatim dhe në Tel Nof, zoti Demiraj. Çfarë dëmtimesh kanë shkaktuar ato? Çfarë dihet? Në të gjitha lajmet dhe në të gjitha televizionet ndërkombëtare janë dhënë live, ndoshta edhe nga filmimet, nga njerëzit, nga civilët, por që kemi parë që tre bazat ajrore, kryesore të Izraelit, baza ajrore Nevatim, Tel Nof në Tel Aviv dhe Hazar, të cilat janë baza në cilat gjenden avionet F-35 në Nevatim, kemi pas rreth 20 raketa Fatah 2 dhe Shahab 3, të cilat kanë shkaktuar goditje të drejt për drejt, pra i janë shmang sistemeve të mbrojtjes sekundarore, qoftë kësaj Arrow 3, 2 dhe 3, që janë në nivellet më të larta, David Sling, por edhe Iron Dome-it. Dhe tre raketa kanë qelluar në bazën ajrore Tel Nof, në cilën ndodhen avionet F-15, të cilat morën pjesë në ekzekutimin e Nasrallah në 27 shtator. Pavarësisht se mediat izraelite po përpiqen ta zvoglojnë efektivitetin e këtyre sulmeve, sigurisht nuk bashkohem me deklaratat e qeverisë iraniane ose të gardës revolucionare, ku 90% e raketave ka goditur me sukses, por 20 raketa kanë arritur që të godasin bazën Nevatim, që do të thotë që pavarësisht se baza Nevatim konsiderohet një nga bazat më të mbrojtur ajrore në botë, si pasojë këtyre tre sistemeve, përsëri Irani tregoi kapacitete dhe aftësi, të cilën edhe këtu në misionin tuaj unë e kam thënë njerëzit, një pjesë e madhe e analistëve nuk ka informacione të duhura për kapacitetet dhe aftësitë e Iranit. Por duhet të thënë që 10 vitet e fundit forcat armatosura të Iranit në bashkëveprim edhe me Kinën, edhe me Korenë e Veriut kanë arritë një sukses në prodhimin e armëve, të cilat tashmë po shkaktojnë dëme të vazhdueshme në Izrael. Përsa i përket operacioneve ajrore dhe toksore në Liban, zoti Demiraj, në çfarë faze janë ato? Operacionet ajrore janë pjesë e strategjisë Netanyahut për të dëmtuar në maksimum edhe në Gaza, vazhdojnë sulmet edhe në bregun perëndimor, pavarësisht me nivele më të ulta, por në mënyrë veçantë në Beirutin, dhe aktualisht jemi në momentin kur brenda 12 ditëve të fundit Izraeli ka goditur 11200 sajte. 11200 sajte të strukturave të komandim kontrolit, të strukturave të lëshimit, por nuk duhet harrojmë një fakt që komanda jugore dhe lindore e Hezbollahut në Beirut, të gjitha, pra nën këshillat dhe financimin e Korezë Veriut dhe asistencën ushtarake të forcave Quds,
një pjesë të madhe të tyre, rreth 80% i ka në top thell. Dhe kemi parë që vetëm gjatë këtyre dy ditëve të fundit, vetëm dy sajte që kanë marrë nën kontroll forcat speciale izraelite, thellësia e tyre është deri në 25-30 metra. Që do të thotë, pavarësisht 11200 bombardimeve që ka bërë Izraeli dhe deklaron se ka shkatruar 60-70% të shtretave të lëshimit raketave të Hezbollahut, ky lajm besoj që nuk është i sakt për arsye se një pjesë e madhe e arsenalit të Hezbollahut është në tokë. Po, edhe një pyetje fundit, zoti Demiraj, a ka gjasë të ketë një kundur përgjigje të ashpër të Izraelit ndaj Iranit? Si përgjigje kjo ndaj sulmit të njëtetorit? Kemi disa skenar. Skenari parë është që Irani i ka quar, pra ka negociuar në përmjet Omanit dhe në përmjet Katarit, Shtetet Bashkuarat Amerikës duke i deklaruar që në rast se sulmohen sajtet e tij nukleare ose fushat e naftës dhe të gazit, të cilat një pjesë e madhe janë në kufi me ose përballë Arabisë Saudite, Emiratet Bashkuara Arabe dhe në kufi me Kuwaitin, do të godasi të gjitha bazat amerikane dhe të gjitha fushat e naftës, gjë e cila do shkaktonte një tmerr në ekonominë botërore, për shkak se një pjesë e madhe e vendeve shumë të rëndësishme dhe të fuqishme, siç është për shembull Kina, India, Bashkimi Evropian, Korea e Jugut, Japonia, janë të varura drejt për drejti nga blerja e energjisë në këto vende. Dhe së dyti, Irani ka deklaruar në rast se Izraeli godet sajtet e ti nukleare, të cilat janë të shpërndara në 22 vënde thellë në tokë, pra nuk është se do të shkakton të nëj dëmë të malë, do të godasit dimonën në cilën ndodhet programi ose instituti bërthamor i Izraelit. Dhe nga në tjetër, nëse Izraelit do të godasi fushat e naftës dhe të gazit, a i përsëri do të ndërmarri sulme në fushat e naftës dhe të gazit, të cilat ndodhen në detin mesdhenë i Izraelit. Pra, po përpiqet që të rrisë deterencën, jemi në momentet e luftës psikologjike dhe për ta përmbyllë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përpiqen me të gjitha format që ta detyrojnë Netanyahun që më në fund të pranojë që të mos godasi fuqishëm për ta provokuar Iranin, pasi si qëta dje, vetë drejtori CIA-s, Irani posejdon fuqi të mjaftueshme për të shkaktuar dëmen edhe ndaj nesh, jo vetëm ndaj Izraelit. Zoti Demiraj, ju falenderoj shumë që ishit në CNN, gjithmonë kënaqësi. Ju falenderoj. Dhe me këtë intervistë me doktor Dritan Demiraj, ish ministrin e brëndshëm, ne kemi përfunduar ditarin e pasdites në CNN, po për të tjera zhvillime ju mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit adysjnn.com. Njëherë më pas në orën 19 do të jetë edicioni qendror i lajmeve me Loneta Prognin, ndërsa bashkë rikthehemi nesër në orën 16. U pafshim.